Alexander Arvizu është ambasadori i 13 që përfaqëson shtetin më të fuqishëm në botë në Shqipëri që prej nisjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy palëve në vitin 1922. Diplomati i karrierës u emërua në këtë post nga presidenti Barack Obama në muajin korrik. Betimin për këtë post ai e bëri në 10 nëntor. Alexander Arvizu lind në një bazë ushtarake amerikane në Japoni dhe u rrit në Colorado. Pas përfundimit të studimeve universitare në Universitetin Georgetown, në vitin 1981, Arvizu bë pjesë e diplomacisë amerikane, që atëherë ai shërbeu si përfaqësues i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në misionet në Kambodgja, në Japoni, në Tajland dhe në Kore. Arvizu ka shërbyer gjithashtu në postin e zëvendës ndihmës sekretarit në Byronë e çështjeve të Azisë Lindore dhe të Paqësorit, në Këshillin e Sigurimit Kombëtar, e po kështu edhe si zëvendës drejtor në zyrën e çështjeve të Japonisë në Departamentin e Shtetit. Ambasadori Alexander Arvizu është gjithashtu i martuar dhe ai ka 3 fëmijë. Gjatë viteve 2003-2004 ai ishte antar i programit të leadershipit të qeverisë amerikane. Arvizu është njohur si mirë i gjuhëve japoneze, tajlandeze dhe koreane, hobi i tij është sporti dhe veçanërisht bejsbolli. Kush është Eugen Wollfarth? Aktualisht ai mban kreun e prezencës së SHBA-s në Shqipëri që nga 16 shtatori 2010-s. Është një diplomat gjerman i cili ka punuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Gjermane për më shumë se 25 vjet. Wollfarth ka një eksperiencë të madhe me vendet e Ballkanit Perëndimor në çështjet e sigurisë, ato politike dhe ndërkombëtare. Nga 2005 në 2007 ka dhënë kontributin e tij pranë përfaqësive ndërkombëtare në Prishtinë dhe përpara se ambasadori Wollfarth të merrte emërimin e tij në Shqipëri ka shërbyer pranë njësisë kundër terrorizmit të Ministrisë së Jashtme gjermane. Karriera e tij e mëhershme është ajo në Departamentin Evropian në Berlin, këshilltar në ambasadat gjermane në Washington dhe në Kili. Në vitet 90, Wollfarth ka qenë gjithashtu i angazhuar në vende të rëndësishme, sikurse është dhe posti sekretarit parë në ambasadën e Beogradit të ish Jugosllavisë, duke kujtuar se më herët kishte punuar në Bogota të Kolumbisë. Ambasadori Wollfarth ka studiuar ekonomi dhe inxhinierin në universitete të ndryshme të botës, si në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Angli. Ai flet rrjedhshëm anglisht, spanjisht dhe frëngjisht. Eugen Wollfarth është i martuar dhe ka 2 djem. Ettore Sequi është ambasadori i ri i Bashkimit Europian në Shqipëri. Vendimi është marrë nga shefja e diplomacisë europiane Catherine Ashton, e cila ka vendosur emërimin e përfaqësuesit të Bashkimit Europian në vendin ton pas mbarimit të mandatit të mëhershëm të Helmut Lohan. Por kush është ambasadori i ri i Bashkimit Europian në Tiranë? Ettore Sequi është me origjinë italiane, 54 vjeçar dhe më herët ka qenë përfaqësues i Komisionit Evropian në Afganistan. Në vitin 1985 ka hyrë në shërbimin e jashtëm italian, duke punuar më pas edhe në vende të tjera. Në vitet 2004-2008 ka qenë ambasadori i Italisë në Kabul dhe në intervalin 2000-2004 ka shërbyer si zëvendës ambasadori i Italisë në Tiranë. Në vitet 98-2000 ka qenë këshilltar pranë kabinetit ministrit të jashtëm italian, ndërsa në 94-98 përfaqësonte Italinë në zyrën e Kombeve të Bashkuara në New York. Në vitet 89-94 ka shërbyer si konsul italian në Teheran. Roli i ambasadorit Ettore Sequi dhe zyrës Bashkimit Europian që ai përfaqëson mbetet i një rëndësie të veçantë për vendin tonë se takon fazës proceseve integruese në të cilat po ecën Shqipëria. Me mbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio Emisionit Opinion në një intervistë disi të veçantë, është një intervistë që i takon, siç e keni ndjekur nga spoti publicitar i ditëve të fundit, është një intervistë që i takon 3 ambasadorëve që përfaqësojnë 3 institucione, ose 2 institucione dhe një vend mjaft të rëndësishëm që lidhen me Shqipërinë dhe të cilët kanë qenë aktiv, jo vetëm fushatën elektorale, por edhe në atë që quhet parafushata. Është një tresh ambasadorësh, siç e keni ndjekur në spotin, në materialin në kronikën hyrëse, e cila është duke bërë një lëvizje në disa prej qyteteve të Shqipërisë, në disa prej institucioneve të këtij vendi, duke tentuar që të japë një mesazh sa më pozitiv për fushatën elektorale dhe për zgjedhjet e 8 majit. Pra, sikurse e thash dhe sikurse e ndoqët nga materiali filmik, ambasadorët e sotëm është ambasadori i Bashkimit Europian Ettore Sequi, i cili ka mbritur në Tiranë në fillim të janarit, ambasadori i misionit të SHBA-s në Shqipëri Eugen Wollfarth, i cili ndodhet në Tiranë që prej shtatorit, se dhe ambasadori i Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Alexander Arvizu, i cili ndodhet që prej fillimit të vitit në Tiranë. Ambassador Sequi will come in Albania and will come in opinion. Thank you very much. Welcome, Ambassador Wollfarth. Mirë se vini, ambasador Arvizu. Është hera e parë gjatë 20 viteve të demokracisë që 3 ambasadorë dalin së bashku gjatë një fushate elektorale. Duke sikur dhe ju po kandidonin këto zgjedhje në Shqipëri.
in Albania, even you for the election. Why? Përse po lëvizni të tre në për institucione për të shpjeguar se çfarë do të jenë zgjedhjet e 8 majit? What the election of 8 May will be. Shall I start? Well, thank you. First of all, thank you very much for this opportunity. Faleminderit shumë për këtë mundësi. This is really a good opportunity. Mendoj se është një mundësi vërtet e mirë për t'i paraqitur popullit shqiptar një, si të thuash, front të bashkuar që është për demokraci në Shqipëri. That's for democracy in Albania. Ju i keni parë deklaratat tona, përfaqësojmë organizatat të ndryshme, por mesazhi është i përbashkët, tema është e përbashkët. The message is a common one, the theme is a common one. Pra që mbështesim rritjen, zhvillimin dhe pavarësinë e institucioneve këtu. Ky ka qenë pozicioni që mbajtëm edhe në Vlorë pak ditë më parë me presidentin Topi dhe është një qëndrim që do të vazhdojmë ta mbajmë. Even in some other meetings, but I want to ask you, Përse Tre Ambasadore? Ju jeni një ekip ambasador. Përse kjo? Mos ndoshta pas problemeve të 21 janarit për shkak të zgjedhjeve të vitit 2009 apo për arsye se mendoni që ju duhet jeni së bashku në këtë fushatë për të dhënë një mesazh të unifikuar. Në përgjithësi do të thosha që ne jemi miq të ngushtë. Dhe kjo e lehtëson punën tonë. Dëshiroj të përmend një slogan që përdoret shumë në Bashkimin Evropian. Besoj se është thjesht çështje miqësie. Në fakt, sapo do të flisja për këtë çështje, motoja e Bashkimit Europian është të bashkuar në diversitet. Unë mendoj se ne ndajmë një sër çështjesh, një sër vlerash dhe dua të them që ne me shumë kënaqësi dëshirojmë t'i ofrojmë këto vlerat të tre bashk. Ne besojmë se kjo është e rëndësishme për ne, për organizatat tona, por edhe për vendin. Ambasador Wollfarth, është hera parë që ambasadorët janë kaq aktivë në një fushatë zgjedhore. Pse pikërisht në këto zgjedhje? S'ka ndodhur në 20 vitet e fundit. Sepse këto zgjedhje kanë rëndësi. Ne tani jemi përpara zgjedhjeve vendore të 8 majit dhe çështja qëndron te stabilizimi i kësaj demokracie ende të re. Demokracia në këtë vend ka një histori 20 vjeçare, me të përpjetat dhe ta të pjetat e veta. Ne jemi të bashkuar për të ndihmuar shqiptarët që të gjejnë një rrugë edhe më të mirë për Shqipërinë në ndërtimin e demokracisë. Dhe kjo është edhe ajo që na bashkon. Pikë së pari, duke patur përjardhje dhe formime të ndryshme, por duke qenë njëkohësisht të bashkuar, kemi një përfaqësues të një kombi të madh, modeli një demokracie shumë të hershme, një përfaqësues të një organizate të madhe prej shumë kombesh, apo thënë ndryshe, një bashkim i shumë shteteve, Bashkimi Europian, në të cilin Shqipëria aspiron të hyjë, dhe OSBE-n. Shqipëria ka ndërmarrë disa angazhime të qarta në lidhje me OSBE-n dhe prezenca jonë në Shqipëri është këtu për t'i mbështetur shqiptarët, për të gjetur rrugën më të mirë, për t'i përmbushur këto angazhime sa më shpejt të jetë e mundur. Por zoti ambasador Wollfarth ka një problem. Deklaratat tuaja, jo vetëm deklaratat e bëra nga ambasadorët, por dhe nga ato nga Bashkimi Europian, nga diplomatë departamentit të shtetit apo të tjerë, të dyja palët e Shqipërisë, si opozita, ashtu dhe shumica, mendojnë dhe interpretojnë si mbështetje për veten e tyre, për secilin prej tyre. A mund t'jeni më të qartë me mesazhet tuaja? Apo njerëzit i keq kuptojnë mesazhet sepse ju e bëni ashtu siç duhet punën tuaj? Nuk besoj se ka keq kuptime, përkundrazi. Nëse ata gjejnë mbështetje në atë që ne bëjmë, kjo është një gjë e mirë, sepse demokracia ka nevojë për alternativa, ka nevojë për ofertën më të mirë, ka nevojë për programe të mira e ka nevojë edhe për argumente të mira. Dhe në fakt, ka shumë prej këtyre në këtë fushatë të zgjedhjeve vendore. Dhe kjo është shumë konstruktive. Kjo na jep shpresë ne dhe shpresojmë të jap shpresë edhe popullit shqiptar, që të shpresojë për zhvillime më të mira, për një të ardhme më të mirë. Por problemi në arenën politike shqiptare është se të gjithë sulmojnë palën tjetër, secila thotë që e bën këtë në bazë deklaratave të BE-s, në emër të Europës, duke thënë për shembull ju jeni kundër Europës, ne mbështesim integrimin e Shqipërisë në BE. Si qëndron kjo punë? Përse ky keq kuptim? What is this problem here? Can you understand something from that? Unë mendoj se kjo nuk përbën ndonjë problem. Desha të them që unë do të përpiqesha të shija aspektin pozitiv të kësaj çështjeje. Të gjitha palët politike bien dakord që procesi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një proces i rëndësishëm. Të gjithë mendojnë që në fund të fundit e ardhmja e Shqipërisë është në Bashkimin Evropian. Por unë mendoj që ka vetëm një mënyrë për të shkuar në Europë. Përfityroni pak sikur jemi në një tren. Ndoshta dhe dy rrugë bëjnë, por për momentin besoj se ka vetëm një rrugë drejt Europës. Ka vetëm një mënyrë për të marrë këtë udhë. Duhet bler bileta për këtë tren. Dhe biletat janë 12 prioritetet e përcaktuara nga opinioni i Komisionit Evropian. Është e shtrenjtë bileta?
Unë nuk mendoj se është bilet e shtrenjtë, por për të kërkohet angazhim i sinqert dhe vendosmëri e paepur. Pasi ky është një tren me të cilin udhton i gjithë vendi. Megjithatë, zoti ambasador, sa herë shkojmë te biletaria, kjo ka qelluar të jetë e mbyllur. Në fakt, unë do të sugjeroja që të arrinit atje 5 minuta më herët që ta gjeni biletarin të hapur. Ambasador Arvizu. Ambasador Arvizu, sapo kemi filluar fushatën elektorale. Si e shikoni atë deri tani? Është ende fillimi, po i afrohemi gjysmës, por në mendimin tuaj dhe sipas informacioneve tuaja, si po shkon ajo? Your opinion and your information. How is going the electoral campaign in Albania? Në total, vlerësimi është pozitiv. Mjafton të shohësh lajmet në televizion çdo mbrëmje dhe shikon që fushata është shumë aktive. Ka të bëjë me zgjedhjet vendore ndaj anë mban vendit, shikon shprehje të gjallë të pasionit, që është diçka e natyrshme në çfarëdo lloj shoqërie demokratike. Pra, kjo është një shenjë pozitive. Mendoj gjithashtu që është një shenjë pozitive që KQZ është duke funksionuar. E di që ka pasur disa vështirësi, por duket se po takohen rregullisht dhe po diskutojnë për të zgjidhur çështjet. Kodi zgjedhor ka ndërhyrë kur ka qenë e nevojshme. Media po mbulon fushatën aktivisht dhe e fundit, jo për nga rëndësia, Odhir është këtu në detyrë. Pra, mendoj që ka shumë element pozitiv. Thënë kjo, mendoj që të gjithë jemi të shqetësuar nga ajo dhunë që kemi parë, disa prej incidenteve të dhunshme që kanë shpërthyer. Mendoj që është vërtet në dorën e partive, mbështetësve të tyre pasionant, policisë, cili do që të përpiqet të sigurohet që mjedisi është i sigurt, që është neutral dhe që siguron një shprehje paqësore të këtyre pikpamjeve. Për sa kohë që mbetet paqësor, shprehjet e pasioneve janë në rregull. Por kemi pasur shumë incidente në fillim të kësaj fushate, dhe personalisht kam frikë, por dhe në media në përgjithësi është ky perceptim, që do të kemi edhe më shumë ditët e ardhshme, nëse nuk do të ketë një ndërhyrje të prerë dhe energjike. Çfarë mendoni? Është e mundur të bëhet një apel ndaj partive politike për të ndaluar militantët dhe mbështetësit e tyre që të mos luftojnë mes tyre? Edhe një herë, përshtypja ime është që në shumicën e vendeve, fushata në fakt është paqësore dhe po vazhdon në këtë mënyrë. Por siç e thatë edhe ju, ka disa incidente të izoluara. Mendoj që është në dorën e udhëheqësisë, jo thjesht në nivel kombëtar, por edhe në nivel vendor që të bëjë gjithçka munden. Për shembull, e di që disa prej incidenteve kanë ndodhur aty ku një parti që nuk është aq e fortë ka hyrë në një bastion të tjetrës dhe ka pasur disa përplasje midis mbështetësve. Mendoj që ndoshta njerëzit duhet të përpiqen të bëjnë çmos për të shtrirë dorën krau tjetër. E dini, nëse do të hysh diku dhe sigurisht i ke të drejtë të shkosh ku të duash, por ndoshta nëpërmjet policisë, nëpërmjet kontakteve me palën tjetër. Dua të them, në Shqipëri e dim cili do njeh cilin do tjetër. Ndaj, mendoj që nëse ekziston vullneti për të komunikuar, ky mund të ndihmojë që të ulen mundësitë për çfarëdo lloj dhune. Ambasador Wollfarth, kjo është fushata e parë që ju ndiqni në Shqipëri. Duke krahasuar me fushatat e tjera që ju keni ndjekur në Kosovë apo vende të tjera, çfarë mendoni për fushatën këtu? Pikë së pari, admiroj guximin e kandidatëve. Kur ata dalin në programe dhe i prezantojnë ato që nga viti 2009 në një mjedis mjaft dinamik, përgjithsisht e bëjnë këtë në një mënyrë shumë të mirë dhe të civilizuar. Dhe unë besoj se kjo vërtet duhet përgëzuar. Është shumë gjë e mirë. Shqipëria është një vend sovran që vitin e ardhshëm feston 100 vjetorin e pavarësisë. Është bërë mjaft progres dhe kjo është e dukshme. Unë nuk shoh se mungon ndonjë element. Ndoshta mungon pak durimi. Por vetëm 1/4 e historisë së pavarësisë son ka qenë histori e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Por ju keni përparësinë se keni shumë shembuj të mirë përreth. Sigurisht që varet nga i hidhni syt. Pra, si vend, Shqipëria nuk ka pse të ketë frikë nga krahasimi në këtë moment.
Çështja qëndron tek vullneti i mirë dhe ky është ndoshta një element që unë do doja ta shihja më shumë. Vullneti i mirë politik për t'i bërë gjërat siç duhet, për t'i bërë gjërat me frymën e të ndihmuarit të demokracisë që ajo të funksionojë vërtet, për të rritur besimin edhe me dëshirën për ta hedhur çdo hap në interesin e përgjithshëm të paturit një proces të rregullt, sidomos tani në rastin e zgjedhjeve. Kjo është vërtet diçka ku unë, siç e kam thënë edhe më parë, do doja të shihja më shumë. Në kuvend mbajt një tavolinë rrumbullakët, një nisëm shumë e mirë për të nxitur vullnetin e mirë politik. Çfarë është vullneti politik? Vullnet politik do të thotë që kur të gjitha kampet bien dakord që t'i bëjnë gjërat siç duhet, atëherë nuk është nevoja për ligje apo rregullore shumë specifike. Zhvillohet një proces i rregullt për sa i takon fushatës, zhvillohet një proces i rregullt ditën e zgjedhjeve, numërimi bëhet i rregullt dhe kemi një reagim të qytetëruar nga fituesi, që është edhe pjesa e lehtë dhe pjesa tjetër pastaj e vështirë, humbësi pranon humbjen. E gjitha kjo ka nevojë për një vullnet të mirë, dhe le të shpresojmë që ai vullnet i mirë që unë e shoh që tani do të rritet dhe që t'i bëj këto zgjedhje shumë të mira dhe të suksesshme. Por edhe pas 20 vjetësh zgjedhje të lira në Shqipëri, ambasador, nuk ka ndodhur kurrë, të paktën në zgjedhjet e kaluara, që partitë politike të kenë pranuar rezultatet. Humbësit janë ankuar çdo herë për rezultatin. Pse e kanë këtë problem? Është problemi ynë sigurisht, por pse ndodh kështu? Padyshim, nuk është modeli që duhet të vazhdohet të ndiqet. Pikërisht këtu do të doja që gjërat të mos vazhdonin si kanë qenë dhe rezultati të pranohet, sigurisht pas një procesi të rregullt. Kjo është pjesë e vullnetit politik që unë sapo u përpoqja ta përshkruaja. Kur pranon rregullat e lojës, duhet i respektosh ato. Rregullat janë edhe në duart e zgjedhësve, sidomos në vendimin që ata marrin për ta hedhur votën e tyre në ditën e zgjedhjeve. Është e rëndësishme që vota e tyre të numërohet siç duhet dhe pastaj, me vullnetin e mirë të pranohet. Tani në këto zgjedhje vendore kemi shumë zgjedhje që bëhen në të njëjtën kohë, sepse bëhen në të gjithë vendin për zgjedhjen e kryetarëve të bashkive dhe komunave, por zgjidhen edhe këshillat e tyre, kështu që janë të shumtë ata njerëz që do të duhet ta kenë këtë vullnet të mirë e të pranojnë rezultatet. Disa prej tyre do të rizgjidhen, disa do të zgjidhen për herë të parë, disa nuk do të rizgjidhen dhe ata të gjithë duhet të kenë guximin, vullnetin e mirë dhe disiplinën për ta pranuar vendimin e zgjedhësve. Dhe a mendoni se kjo gjë mund të ndryshojë? Kjo është diçka që mund të arrihet. Zgjedhjet deri tani kanë patur ato ulje ngritjet e tyre gjatë historisë. Është e vërtet, por këto zgjedhje vijnë pas krijimit të një regjistri të ri të gjendjes civile, një sistemi të ri adresash, pas pajisjes me karta dhe pasaporta biometrike. Pra, këto zgjedhje do të mbahen mbi baza shumë të shëndosha dhe më të sigurta. Madje edhe kjo, me qira fjala, është rezultati një pune të përbashkët, sepse nevojitet një bashkëpunim midis nivelit qendror dhe atij vendor dhe ka patur shumë syresh nga të dyja palët, që kanë kontrolluar këtë proces dhe unë uroj që ky frym bashkëpunimi të vazhdojë. Ka patur dëshirë për të bashkëpunuar, por siç e thash, kjo është pjesë e vullnetit politik për të ndarë çështjet partijake nga çështjet me interes të përgjithshëm, për të çuar Shqipërinë përpara, për ta çuar drejt një demokracie edhe më të stabilizuar dhe drejt një vendi më të përshtatshëm në jetën e përditshme të qytetarëve të tij. To a really viable place for daily life of the citizens. Ambasador Sequi, ju keni qenë vëzhgues zgjedhjesh në Shqipëri në vitet 2000, 2001, 2003. Të treja këto zgjedhje kanë pasur probleme të tyre, madje mjaft probleme. A ka ndryshuar ndopak, ose a ndryshon ndopak kjo fushatë në krahasim me fushatët e shkuarës? Nuk do doja të u zëvendësoja, por po t'isha në vendin tuaj, do të përqendrohesha në disa fjalë që janë përmendur deri tani. Njëra fjalë është aktive. Këtë e përdori ambasadori Arvizu. Po, ne kemi pasur fushata aktive, madje edhe këtë vit kemi një fushatë të këtillë. E më lejoni t'ju them që duke qenë italian, jam mësuar me fushata të këtij lloji. Nuk mendoj se kjo në vetvete është ndonjë gjë e keqe. Ambasadori Wollfarth përmendi fjalën programe. Kjo është thelbësore. Sot po bisedoja me kopshtarin tim dhe e pyeta: "Ti je një gazetarin Blendi Fevziu apo jo?" Sonte unë do të jem në programin e tij, Opinion, dhe do të flasim për zgjedhjet. E ai më thot: "Atëherë të lutem, më bëj një nder.
Sigurisht I thash. Të lutem, përmend diçka, më tha ai, si votues jam shumë I interesuar për një gjë. Si mundet që këto zgjedhje, si të gjitha zgjedhjet e tjera në botë, ta bëjnë më të lehtë ose më pak të vështirë jetën time? Si do të mund të trajtohen e mundësisht të zgjidhen problemet që kam unë në jetën time? Unë mendoj që kjo është një gjë e mirë pasi po ndjekim një fushatë e cila është e bazuar mbi programe. Dhe kjo po shkon edhe në drejtimin që kërkon kopshtari im dhe shumë votues të tjerë. Pastaj ambasadori Wollfarth përdori fjalën proces. Një fjalë kyçe kjo, pasi të tre ne themi, dhe nuk jemi të vetmit që e themi këtë, madje të gjithë e thonë që duhet të kemi një proces I cili është I lirë, I ndershëm e transparent. Sepse kjo është shumë e rëndësishme. Duhet edhe pjekuri. Pjekuria do të thotë vetë përmbajtje. Ne ishim të tre bashkë në Vlorë, në fillim të kësaj jave, e nëse më lejohet të citoj veten, unë thash, kam besim se të gjithë do të distancohen nga dhuna. Unë këtë pres dhe kam besim se kështu do të ndodhë. Nuk është aq e lehtë, por nga ana tjetër mendoj se është e mundur që të arrihet. Kjo do të tregojë pjekurinë e fushatës dhe qëndrueshmërinë e procesit. Unë kam natyrë optimiste, ende nuk kemi arritur në fundin e gjysmës së parë të fushatës, por kam besim që në gjysmën e dytë, niveli I cilësisë do të rritet, dhe së fundmi, ju folët për historinë. Finally, let me say, you said in terms of proportion, 1/4 of our history. Po, vetëm në 1/4 të historisë sonë ka pasur zgjedhje të lira. 3/4 kanë qenë një periudhë diktature. May I tell you, 1/3 1/3 e historisë sime pasi të kem mbaruar mandatin tim në Shqipëri do të ketë mbetur e lidhur me Shqipërinë. Që do të thotë se në fund të kësaj periudhe unë do të kem kaluar 1/3 e karrierës sime, jetës sime profesionale në Shqipëri. Një periudhë kjo më e gjatë se ajo që kam shpenzuar në Itali. Prandaj, edhe pse nuk mund të them që I njoh shumë mirë shqiptarët, prapë së prapë e njoh paksa popullin shqiptar. E kjo më jep besim. Dhe kjo është arsyeja se pse ju pyeta juve nëse shihni ndryshime mes fushatave të 2000-2003-shit dhe fushatës këtij viti. Të njëjtët persone, e njëjta gjuhë, I njëjti konflikt. Jo, unë do të thosha që kemi një fushatë mjaft aktive, si në të shkuarën, një fushatë të përqendruar tek programet. Që është gjë shumë e mirë dhe një fushatë që ka një ndryshim të madh nga ato të së shkuarës. Do t'ju a them, është një element shumë I rëndësishëm, një fushatë e cila do të përcaktojë udhëtimin tuaj në atë trenin për të cilin folëm në fillim, trenin për në Europë. Të shohim për biletarinë. Jo vetëm për biletarinë, le të shohim edhe personat, njerëzit. Unë isha në Bruksel ditën e liberalizimit të vizave. Atje u takova me disa të rinj shqiptar. Me lejoni t'ju them që për mua ajo ishte një përvojë shumë emocionuese. Unë kam qenë në Shqipëri kur përpara konsullatave ka pasur radhë të gjata. Ndërkohë që pata mundësinë të flisja me ata të rinj në Bruksel, me fjalë të tjera pata një bisedë të sinqertë me të ardhmen e vendit tuaj, ose më mirë të themi me të tashmen dhe të ardhmen e Shqipërisë. Ata ishin thjeshtësisht evropian. Dëshironin së tepërmi që ta përdorin siç duhet këtë potencial evropian, këtë mundësi evropiane. Prandaj nuk është puna vetëm tek biletaria, por edhe tek vullneti I mirë. Let's discuss on the next moments. Ambasador Arvizu. Ambasador Arvizu, një problem shumë I madh është, le të themi, që kam parë një kontradikt midis deklaratave tuaja. Ditët e fundit keni folur me një fushatë administrative, programe dhe çështje konkrete, problemet zgjedhjeve lokale. Por 2 muaj më parë, keni thënë në zërin Amerikës që ndoshta këto zgjedhje mund të jenë një referendum politik. 2 months ago, you made a declaration on the VOA saying that maybe those elections can be a referendum, political referendum.
Si mund të jenë zgjedhjet në të njëjtën kohë edhe një referendum politik dhe zgjedhje për çështje administrative lokale, kryetar bashkish dhe komunash? A ka një kontradikt këtu në deklaratat tuaja? Administrative or area or mayors and the communes? I think the answer Is it a contradiction or not? To the contrary, I think that they are not. Përkundrazi, nuk mendoj se domosdoshmërisht e përjashtojnë njëra tjetrën. Mendoj që mund të jenë të dyja në të njëjtën kohë. Dhe mendoj që në shumë mënyra kjo është diçka e natyrës politike. Po ngre dy pika të shkurtra. Së pari, këto janë zgjedhje vendore dhe mendoj që kjo është arsyeja pse votuesit shqiptar po e marrin seriozisht këtë fushatë. Mundësia shfaqet vetëm një herë në 4 vjet që njerëzit të zgjedhin udhëheqësit vendor. Kështu kjo do të përmbushte kërkesat administrative. Këto janë të nevojshme, janë në kushtetut, janë pjesë e brendshme e funksionimit të një shoqërie demokratike. Janë zgjedhje vendore dhe në shumicën, në mos po të gjitha garat, ka një theks të fortë tek çështjet vendore. Kjo do të përcaktoj kush fiton dhe kush humb. Pavarësisht kësaj, mendoj të gjithë e pranojnë që ka shumë pikpamje që garojnë mes tyre. Që në Shqipëri ka një mjedis shumë të ngarkuar politik. Mendoj se është e natyrshme që disa votues, ndoshta shumë votues, nuk kam nga ta di, por disa votues me siguri që do të jenë zgjedhjet ata që do të ndikojnë nga perceptimet e tyre, interpretimet e tyre për skenën kombëtare. Their choices on May the 8th will be influenced by their perceptions, their interpretations of the national scene. Pra këtë kam dashur të them. Në këtë kuptim nuk mendoj që ajo që po ndodh këtu është aq e pazakonshme krahasuar me atë që ndodh në SHBA apo në pjesë të tjera të botës. Pra janë të dyja në të njëjtën kohë. Zoti ambasador, ka një perceptim që jo vetëm ju personalisht, por të tre ambasadorët që jeni këtu, jeni duke mbështetur qeverinë dhe keni qenë kritik ndaj opozitës. A është e vërtetë kjo? And you have been more critical against the opposition. It is true or not? I think that's not true at all. Mendoj që nuk është as pak e vërtetë. Ne përpiqemi të mbajmë pozicione parimore mbi çështjet. Përpiqemi të theksojmë temat e gjera. Disa herë kemi sukses, herë të tjera më pak. And sometimes we're successful, sometimes we're a little bit less successful. Për pjesën time, ajo që do të shënoja është që si ambasadori amerikan këtu, unë jam i akredituar pranë qeverisë. Gjithashtu përfaqësoj edhe popullin e Shteteve të Bashkuara për postë qeverisë, ndaj domosdoshmërisht do të kem të bëj shumë me kryeministrin e vendit. Necessarily I will have extensive dealings with the prime minister of the country. He is the Ai është udhëheqësi i zgjedhur demokratikisht i një aleati të NATO-s, është kreu i qeverisë. Do të kem të bëj edhe me presidentin e Republikës si kreu i shtetit. Do të kem të bëj edhe me ministrin e jashtëm, pra nga natyra e shërbimit diplomatik do të ketë shumë ndërveprim. Po kështu, do të kem ndërveprim me kryebashkiakun e Tiranës, edhe kryebashkiaku i kryeqytetit, por ata janë edhe udhëheqës të partive politike përkatëse dhe kur vjen fjala tek partitë, këtu ka një kurs rigorozisht neutral që ne përpiqemi ta ndjekim. Por ju keni marrë pjesë në shumë aktivitete të qeverisë dhe në asnjë aktivitet të kryebashkiakut të Tiranës. Mendoj se është veç se e natyrshme që kur flet për qeverinë kombëtare, aty ka disa ministri dhe thjesht nga natyra e situatës ke shumë mundësi. Qoftë në Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Brendshme, gjëra që kanë të bëjnë me korpusin e paqes, USAID-in, shumica e këtyre kanë një përbërës kombëtar në vetvete. Kam udhëtuar shumë edhe jashtë Tiranës, ndërsa për sa i përket Bashkisë së Tiranës, dua të them vetëm që marrëdhëniet tona me bashkinë dhe kryebashkiakun janë të shkëlqyera. Zoti ambasador, kam dy pyetje përpara se të vazhdoj me kolegët tuaj. Ka një perceptim në përgjithësi në media që ju keni mbështetur qeverinë, po mbështesni qeverinë, ndërsa ambasadori Withers përpara jush ka mbështetur më shumë opozitën. A është e vërtetë kjo? Nuk mendoj se është e vërtetë. Vërtet nuk mund ta shpjegoj pse ka ekzistuar ky perceptim kur ambasadori Withers ka qenë këtu, apo pse duket se më ka ndjekur mua por në drejtim tjetër. Por siç e kam shpjeguar në forume të tjera, ne jemi këtu si përfaqësues personal të presidentit të Shteteve të Bashkuara.
Kemi një përgjegjësi të caktuar, duhet të ruajmë integritetin profesional. Ambasadori Withers ka qenë gjithmonë një diplomat karriere siç jam edhe unë. Disa njerëz kanë thënë, a kishte ndonjë agjend personale ai, dhe përgjigjja ime është absolutisht jo. E dini, nuk ka dyshim në mendjen time që çdo ditë ai ka shërbyer këtu, dhe po theksoj termin shërbyer. Ka përmbushur përgjegjësitë e tij si ambasador i Shteteve të Bashkuara dhe këtë po e bëj edhe unë këtu. Sigurisht kjo nuk do të thotë që në ndonjë ditë të caktuar njerëzit nuk kanë interpretuar në një mënyrë të caktuar diçka që ai ka thënë, apo që nuk do të interpretojnë në një mënyrë të caktuar diçka që unë them apo bëj. Por mendoj që ka qenë e padrejtë që të karakterizohej ajo që bënte ai si një agjend personale, ashtu siç mendoj se është e padrejtë që disa të portretizojnë veprimet e mia si të tilla. Po thoni që pozicioni juaj është dhe pozicioni i Departamentit të Shtetit? Është pozicioni i Qeverisë së Shteteve të Bashkuara, absolutisht po. Ambasador Wollfarth, ne kemi pasur shumë probleme dhe diskutime midis qeverisë dhe opozitës rreth Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ata donin ta ndryshonin përbërjen e tij dhe reagimi i SBA-s dhe i disa institucioneve tjera ka qenë se kjo nuk kishte kohë mjaftueshme për të bërë, pra nuk mund të ndryshonte KQZ-ja. Mos ka qenë ky një gabim i bëri nga ju. It was a mistake made by you. E rëndësishme është që tani Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është sërish i plot, sepse antarët e propozuar nga opozita që kishën ndërprerë pjesëmarrjen e tyre në mbledhjet e komisionit, duke filluar nga muaji janar, tani janë rikthyer. Kjo është shumë e rëndësishme sepse rrit transparencën e vendimarrjes dhe ne nuk mendojmë se është mirë që kali të ndërrohet gjatë garës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është një organ teknik dhe duhet të bëjë një punë teknike. The Central Election Commission is a technical body and it should do technical work. Ata thonë se ai është një organ politik. Ata janë plotësisht të lirë ta thonë këtë, por nga këndvështrimi ynë, ai është një organ teknik dhe ka nevojë për kontributin e të gjithë kampeve. Sipas kodit zgjedhor, 4 anëtar propozohen nga qeveria, 3 nga opozita dhe të gjithë punojnë për të gjetur zgjidhjet më të mira. Me kodet e mëparshme zgjedhore, ka qenë ndryshe, ka patur një rol shumë më të fortë të presidentit, por që t'i kthehemi situatës së sotme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i është rikthyer normalitetit në kuptimin që të gjithë anëtarët e tij marrin pjesë në mbledhjet që ai mban. Dhe për ta sigurisht, vullneti i mirë për të bashkëpunuar dhe për të gjetur zgjidhje të mira teknike është shumë i rëndësishëm dhe është çështje teknike kur vjen fjala për përmbajtjen e fletëve të votimit, numrin e votuesve të regjistruar në një qendër votimi, kontrolli i numrit dhe vendodhjes së qendrave të votimit, që sa herë që është e mundur qendrat të jenë në vende publike e kështu me radhë. Këto të gjitha janë detaje teknike dhe kur ekziston një midis politik dinamik, kjo sigurisht ndikon në vendimarrje dhe kjo është ajo që pam dhe prandaj pati një ndërprerje prej disa javësh. Kur KQZ-s ju desh të vazhdonte pa mbështetjen e antarëve të propozuar nga opozita. Sigurisht është një komision i nivelit qendror, por ndoshta duhet të qartësojmë gjithashtu se aty nuk ka një palë të qartë qeveritare dhe një palë opozitare. That there is no clear government side and opposition side since there are local elections that are coming up. Zgjedhjet që po vinë janë zgjedhje vendore dhe kemi një përzgjedhje. Kemi sigurisht qeveri vendore në shumë vende që nuk i përkasin patjetër të njëjtave parti politike në nivel kombëtar. Pra, kemi një tablo të përzgjedhur dhe ata punojnë për të gjithë. Pavarësisht përkatësive të tyre politike, kjo punë teknike duhet të kryhet në një mënyrë sa më profesionale dhe për të gjithë pa dallime. Një nga gjërat kyçe në mandatin e OSBE-s është që të mbështesim qeverinë, institucionet në ndërtimin e shtetit të së drejtës dhe KQZ-ja sigurisht është një institucion shtetëror dhe si i tillë, ai duhet të funksionojë në mënyrë neutrale dhe të qetë me bashkëpunimin e të gjithë anëtarëve të tij në detyrë. Për fat të keq nuk e kemi parë të ndodhë kjo gjë, pa ndërprerje. Tani sërish, ky komision i është rikthyer më shumë normalitetit. A keni besim, ambasador Wollfarth, te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? KQZ-ja, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që Shqipëria ka është i vetmi komision për zgjedhjet, kështu që nuk ka mundësi zgjedhjeje. Ne ofrojmë këshilla sa herë që nevojiten, për të ecur përpara me hapa teknik. Gjithçka tjetër i përket politikës, por kjo u takon qytetarëve të vendosin nëse e besojnë apo jo. Problemi është se para disa ditësh ky komision bllokoi transmetimin e 2 spoteve të Partisë Socialiste për 2 ditë.
ishte një vendim një palësh nga ky këndvështrim, pra i njanshëm. 10. Kjo është një analizë që duhet bërë nga ekspertët. Ndoshta ka patur ndonjë gabim, por nuk më takon mua të komentoj. Kur vjen fjalat e spotit, partitë janë plotësisht të lira të dërgojnë atë që dërgojnë në fakt, por sa më shumë përmbajtje që të kenë, sa më shumë argumente të prezantohen, aq më mirë është. Zoti ambasador, në këtë fushat, si dhe në fushatat tjera, ekziston një problem. Kemi shumë pak kandidate, domethënë gra që kandidojnë për postet administrative. Në përgjithësi në Shqipëri, fushatat u përkasin burrave. A është ky një problem për ne? Ju falenderoj për pyetjen që sapo më bët, pasi mendoj që është një çështje një rëndësie tepër të madhe. Dhe në rast se mundem, dëshiroj të përgjigjem edhe një pyetje që ju ja bët ambasadorit Arvizu. Dua të filloj nga kjo e dyta. Ju pyetët se kë mbështesim ne. Mendoj se nëse dua të them me gjuhën e popullit dhe në të njëjtën kohë të jem edhe i sinqert, do të përgjigjesha duke thënë, ne mbështesim Shqipërinë dhe kaq. Unë personalisht kam miq në të dyja kampet, por interesi im kryesor është që ta bëj punën time sa më mirë për të ndihmuar Shqipërinë që të blej biletën për të cilën folëm. Përveç kësaj, ne mbështesim vlerat, sepse çfarë është Bashkimi Europian? Bashkimi Europian është një bashkim vlerash dhe si i tillë bazohet mbi këto vlera. Por cilat janë këto vlera? Një sistem i përbashkët i këtyre vlerave të cilat i ndajnë të gjithë, si për shembull barazia gjinore, e cila është një prej tyre, sundimi i ligjit apo shteti së drejtës, respekti për të drejtat e njerëzit, respekti për të drejtat e minoriteteve, liria e të shprehurit, e të tjerë. Kjo më jep mundësinë që t'i përgjigjem pyetjes tjetër që më bët, atë në lidhje me përfaqësimin e grave në këto zgjedhje. Jo, në fakt pyetja ime ishte kjo. Përse kjo vlerë europiane është ndryshe për ne? Disa e shikojnë Bashkimin Europian si mbështetës qeverisë, disa tjerë si mbështetës të opozitës. E njëjta gjë si ato që janë thënë për ambasadorin Arvizu ditët e fundit. Në rast se më lejon, do t'ju jap një përgjigje tepër të sinqertë dhe të drejtë për drejtë. Më mirë pyesni ata që kanë idera të tilla, sepse unë vetë nuk kam shpjegim për këtë gjë. Pra edhe njëherë, ne mbështesim vendin, pasi rruga drejt Evropës është një rrugtim apo një përpjekje e përbashkët e të gjithëve, e të gjithë vendit dhe e vlerave të këtij vendi. Pyetja juaj për përfaqësimin e grave është tepër e rëndësishme. Sinqerisht që jam jo i shqetësuar, por më mirë të themi do të isha më i kënaqur në rast se numri i kandidatëve femra në këto zgjedhje vendore do të ishte më i lartë. Candidates in these local elections could be higher. And I understand. Unë di madje që edhe kodi zgjedhor ka një dispozit pikërisht për këtë çështje. 30% e përfaqësuesve duhet të jenë gra, duhet. Yes. This is exactly supposed. I think that Po, mendoj se duhet bërë shumë. Dhe me sinqeritet e them që çështja nuk qëndron vetëm tek përqindja, por tek fakti që një pjesë e shoqërisë shqiptare i duhet dhënë mundësia të shprehë dhe të përfaqësojë vetveten. To give to an important part of the Albanian society the possibility to express and to be represented. E dini se cila është përqindja e të rinjve dhe e grave tek votuesit? Po, 70%. 70%. 72 ose 73%. Prandaj është një çështje tepër e rëndësishme. Unë mendoj se kjo mundësi duhet i jepet këtij grupi të shoqërisë shqiptare, një gjë që është shumë e rëndësishme. Andaj ju falenderoj për pyetjen dhe mund t'ju them që të paktën për sa i përket Bashkimit Europian, ne do t'i kushtojmë vëmendje të veçantë kësaj çështjeje. Ambasador Arvizu, a keni një koment mbi këtë çështje, përfaqësimin e gruas në fushatë? Jam në një mendje që është një shqetësim, sigurisht teksa shoh rrotull dhe shoh që femrat janë lojtare kaq aktive në të gjitha aspektet e jetës shqiptare që unë kam vënë në re.
Ndaj do të ishte mirë që të arrinim në të njëjtin nivel edhe në nivelin politik. Megjithatë, kjo është një sfidë edhe në Shtetet e Bashkuara. Përbën sfidë edhe në shumë demokraci të industrializuara, ndaj është e qartë që është një punë në procese sipër. Zoti ambasador, 2 ditë më parë ju po flisnit për policinë dhe rolin e policisë gjatë fushatës, dhe sidomos në ditën e zgjedhjeve. A keni vërtet besim tek policia shqiptare në këtë fushatë dhe në ditën e zgjedhjeve? Kam folur në konsorciumin ndërkombëtar. Është një pikë e nxehtë diskutimi. E kuptoj këtë, pata mundësi të flisja shkurtimisht me drejtorin e përgjithshëm Burgaj. Shpresoj edhe t'i bëj një vizitë këtë javë për të diskutuar pak më tej. Do të shënoja që shumë prej donatorëve ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Europian, besoj edhe SHBA edhe të tjerë, në fakt kanë kryer trajnime me policinë e shtetit, sepse disa prej nesh kanë një lloj përvoje në trajtimin e mjediseve dhe situatave zgjedhore. Por duke pasur parasysh mjedisin politik aktual, mendoj se ka rëndësi të 2 fisht apo të 3 fisht që njerëzit janë anëtar të fushatës, vetë politikanët apo mbështetësit apo thjesht njerëzit që dalin për të parë, të ndjenjë që ky është një mjedis i sigurt, një mjedis neutral. Policia ka një rol shumë kritik për të luajtur për ta siguruar këtë lloj mjedisi. Mendoj se duan mbështetur, pritshmëritë janë të larta, edhe përgjegjësia e tyre, por mendoj që është e rëndësishme edhe për të gjithë ne që të jemi mbështetës ndaj policisë, sepse kjo është një sipërmarrje e vështirë. Mendoj se policia po kalon një moment shumë delikat dhe të trazuar mbas 21 janarit. A mendoni që policia, drejtori i përgjithshëm, strukturat e saj, do ta kapërcejnë këtë moment? Është e qartë që mënyra se si do t'i trajtojmë këto përgjegjësi do të jetë vendimtare, por mendoj se duhet t'i mbështesim. Kjo sigurisht ka qenë edhe thelbi i bisedës sime me zotin Burgaj. Ka gjithmonë ndërlikime, siç e dim, Shqipëria është një vend i vogël dhe ka oficer policie që kanë baballar, vëllezër, djem apo nipër e të afërm që janë në Partinë Socialiste apo në Partinë Demokratike. Ndaj mendoj se është e natyrshme, është natyra njerëzore që hera herës të gjendesh në situata të familjes apo të lagjes. Edhe policët janë njerëz të zakonshëm, por sigurisht që kur ke veshur uniformën ke një përgjegjësi të ndryshme qytetare. Është një përgjegjësi qytetare. Mendoj se policia e kupton këtë, duam të jemi mbështetës, dhe mendoj që është me rëndësi që njerëzit i mbështesin, teksa përpiqen ta luajnë këtë rol. Ambasador Wollfarth, ju keni folur shumë herë për shoqërinë civile. A mendoni vërtet se shoqëria civile e Shqipërisë mund të marrë një përgjegjësi në këto zgjedhje ose edhe më gjerë, që mund të jetë aktive? Po, për shembull, për të diskutuar argumentet, sugjerimet e paraqitura në programet e kandidatëve, duke ofruar këshilla dhe opinionet e tyre për të ndihmuar qytetarët që të marrin një vendim. Ka shpesh edhe në media diskutime shumë të mira publike dhe mua do të më pëlqente të kishte më shumë diskutime të tilla në të ardhmen. Përveç kandidatëve dhe partive që prezantojnë programet e tyre, do të ishte mirë që të kishim edhe opinionin e medias dhe të shoqërisë civile, madje edhe me sugjerimet për zgjedhjet e ardhshme. Pra, ekziston një hapësirë shumë e rëndësishme që këtu nuk është bosh, por që mund të mbushej në një mënyrë shumë më tepër krijuese. Në Shqipëri ekziston perceptimi se shoqëria civile është ndarë në 2 pjesë, njëra që mbështet të majtën dhe tjetra të djathtën. A mendoni se kemi vërtet një shoqëri civile që mund të jetë mbi nivelin e partive politike?
up to the party. Edhe një herë, mbështetja e shoqërisë civile është pjesë e mandatit tonë, që do të thotë një diskutim shumë ngjyrash. Kështu që unë shpresoj që shoqëria civile në sytë e publikut të mos jetë ndarë në dy, por në shumë pjesë, në mënyrë që të ofrojë atë diskutim të gjallë dhe të civilizuar, duke dhënë propozime të mira për ta çuar vendin përpara në mënyra edhe më të mira. Prandaj edhe këshilla e shoqërisë civile është e nevojshme, për sa kohë ajo e bën këtë në mënyrë neutrale. Këshillat, dëshirat, perceptimet, apo qoftë edhe element të utopisë janë shumë më të lehta për t'u dhënë nga njerëzit që nuk janë në pushtet. Në momentin që dikush merr një detyrë apo vjen në pushtet, detyra e tij është të japë rezultate. Kjo është edhe sfida dhe ky është edhe ndryshimi në momentin që një politikan zgjidhet në një detyrë. Nuk mjafton vetëm të prezantojë një program të mirë, ai ose ajo duhet të japin rezultate. Kjo lojë para prapa, këto diskutime të civilizuara janë diçka që stimulojnë gjetjen e zgjidhjeve të mira për vendin. E me që po u afrohemi zgjedhjeve vendore, kjo vlen edhe për Bashkit, sepse tani një zgjidhje që mund të jetë e përshtatshme për një çështje të caktuar në Korç, mund të mos jetë pa aq e përshtatshme në Elbasan, apo në Kukës, apo edhe në Shkodër. Kështu që ka shumë gjëra për të zgjidhur. Shoqëria civile ekziston në nivel kombëtar dhe në nivel vendor, shpresoj. Sigurisht që në varësi të përmasave të bashkive është më e lehtë në qytetet e mëdha se sa në vendet e vogla. Zoti ambasador, a e keni ndjekur fushatën zgjedhore dhe çfarë dini për programet e kandidatëve? Në mënyrë të sinqertë mund t'ju them që kam dy mangësi, ose tre më saktë. E para ka të bëjë me faktin që televizori im nuk punon. E dyta është se unë nuk e di shumë mirë shqipen, por përpiqem që t'i rifreskoj njohurit e mia. Kam frikë se po të shihni televizor, vetëm sa do të ngatroheni më shumë. Atëherë që nga gjë e mirë që televizori im s'punon. Dhe e treta ka të bëjë me mendimin që kam që ne sapo kemi filluar të shikojmë programet. Kështu që më duhet të rrëfej që nuk kam qenë në gjendje të ndjek me shumë vëmendje fushatën, por është një gjë që Po këto zgjedhje mendoj janë tepër të rëndësishme për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. siç e thash, është një çështje thelbësore. Blerja se biletës tek biletaria që përmendëm më herët, do të thotë që procesi duhet të jetë i mirë, që do të thotë një fushatë e civilizuar dhe një periudhë pas zgjedhore që do të përkojë me standardet ndërkombëtare. An aftermath of the elections which will be according to international standard. Çfarë do të thotë standard ndërkombëtar? Çfarë kuptoni ju me këtë? Këtu mes nesh kemi autoritetin më të lartë për këtë çështje. Po, do ta pyes ambasadorin e SBA-s. Dëgjojmë që standardet në këto zgjedhje ishin më të larta se në vitet e shkuara. Por asnjëri nuk e di se çfarë janë standardet më të larta ose standardet europiane. Me pak fjalë do të thosha, e pastaj do t'ja lë radhën ambasadorit Wollfarth për të shtjelluar më tek këtë çështje, është e rëndësishme që vullneti i vërtetë i shprehur nga votuesit të pasqyrohet në rezultatin e zgjedhjeve. Po nëse njëra palë nuk e pranon rezultatin? Thjesht këtë do të thosha. Atëherë duhet të përpiqemi të kuptojmë se çfarë nuk shkon. Që do të thotë që do të vazhdojmë të jemi përpara bileterisë pa e blerë dot biletën. Unë mendoj se në këtë rast bileta do të ishte më e shtrenjtë. Më e shtrenjtë? Po. Megjithatë, treni është i njëjtë. Ajo që mendoj është se nuk duhet të harrojmë që ky tren për në Bashkimin Evropian është një rrugtim për të gjithë vendin. Është një udhëtim i cili nënkupton përgjegjësinë e gjithë secilit. Do t'ju pyesja atëherë zoti ambasador, e kujt është përgjegjësia për vendin? E qeverisë apo e opozitës? E shqiptarëve. E shqiptarëve? Po. Është përgjegjësia jote, e kameramanit, e njerëzve që janë në sallë. Në përgjithësi? Dhe të gjithëve do t'u jepet mundësia ta përdorin votën. Nuk u takon të huajve ta thonë këtë, por përgjegjësia është e juaja. Përpara se të pyes ambasadorin Wollfarth për standardet, dëshiroj të di, ambasador Arvizu, ju keni udhëtuar shumë në Shqipëri, keni dëgjuar mbi programet, premtimet, çështjet. A dini diçka më shumë mbi këtë fushatë zgjedhore dhe cili është perceptimi juaj për programet e kandidatëve?
on the programs of the candidates? Well, I have traveled Kam udhëtuar mjaft, sidomos 2 muajt e fundit. Në fakt, duhet të udhëtoj pak më shumë, por mendoj që në 2 javët e ardhshme nuk është ide e keqe të mbaj një profil më të ulët. Dhe këtë do ta bëj. Më duhet të them, teksa udhëtoja nëpër Shqipëri nga një vend në tjetrin, gjithmonë largohesha prej andej. Pra kthehesha në kryeqytet, duke u ndier më optimist për Shqipërinë sesa kur isha nisur në mëngjesin e asaj dite. Dhe kjo, pavarësisht faktit që në disa prej qyteteve dhe fshatrave që kemi vizituar, është e qartë që kurset ekonomike nuk janë të mira. Disa prej tyre vuajnë, disa duket se ja dalin më mirë se të tjerët, por disa nuk ja dalin aq mirë. Megjithatë, pavarësisht disa kushteve të vështira ekonomike, ndihesha më optimist kur kthehesha në mbrëmjen në kryeqytet. Pse ndodh kjo? Sepse ndjej që në nivelin vendor duket se ka një prirje më të madhe për të gjetur mënyra për të punuar bashkë. Jam I sigurt. Në fakt, jam absolutisht I bindur që njerëzit ndihen po aq pasionant për politikën. Kanë po aq dallime mes tyre për gjatë vijash partijake si njerëzit në kryeqytet. Por për nga natyra e jetuarit jashtë Tiranës ka një vullnet më të madh, një nevojë në fakt për të gjetur mënyra për të zgjidhur çështje vendore. Ambasador Wollfarth. Zoti Wollfarth, cilat janë standardet ndërkombëtare për zgjedhjet? Kemi 20 vjet që diskutojmë për këto standarde ndërkombëtare dhe për çdo zgjedhje thuhet se ishin më të mira se të shkuarat. Por ende, pa I përmbushur plotësisht standardet ndërkombëtare. Cilat janë standardet ndërkombëtare për Shqipërinë? Lërmëni t'ju bëj një panoramë të shpejtë, pa hyrë shumë në detaje teknike. Po e nis nga ajo që tha ambasadori Ettore Sequi, të pasqyrohet me vërtetësi vullneti I zgjedhësve. Por kjo përfshin shumë më tepër. Sigurisht, duhet të ketë mundësi zgjedhjeje, duhet të ketë programe të partive të ndryshme politike, kur flasim për nivelin kombëtar dhe programe të ndryshme se si zhvillohet qyteti apo bashkia kur flasim në nivel vendor. Mundësia e zgjedhjes është në thelb të demokracisë, pra nuk duhet të urdhërojmë e të na urdhërojnë, për këtë votojmë dhe duhet të kemi akses të lirë. Kjo do të thotë për shembull që qendrat e votimit të jenë vetëm në vende publike, zgjedhësit të kenë mundësinë e zgjedhjes, të kenë mundësinë që të shkojnë personalisht për të votuar, një njeri një vot. E numëruar me vërtetësi. Lista votuesish të mira e të plota, askush të mos mungojë në to, të mos ketë në to emra që nuk duhet të jenë aty, si dhe disa gjëra të tjera, përfshirë edhe pasjen e një flete votimi të pastër. Kjo mund të jetë shumë e thjeshtë, varet nga rregullat. Në disa vende fleta e votimit ka cilësinë e letrës së gazetës, pra është relativisht e lirë. Procesi I numërimit duhet të jetë I mirë, transparent dhe I vërtet. Pra të fotografohet kështu vullneti I zgjedhësve, kanë mundësi zgjedhjeje dhe akses të lirë. Kaq e thjeshtë është. Dikush mund ta vërë në një kohë të thjeshtë, një tjetër në një kohë të ndërlikuar. Disa vende që janë anëtare të Bashkimit Europian kanë kode zgjedhore mjaft të shkurtra. Pra është kryesisht vullneti I mirë I vullnetarëve të vërtet, që vijnë nga partitë për ta bërë këtë shërbim ndaj qytetarëve, duke qenë të pranishëm gjatë procedurave të numërimit dhe duke e bërë këtë me vërtetësi, me ndershmëri dhe me atë vullnetin e mirë, të cilin e përmenda kaq shpesh. And doing it truthfully, honestly, and with that goodwill, which I incited so many times. So that is the international standard. Ky pra është standardi ndërkombëtar. Sigurisht në jetën reale, me që është proces pune, këtu në Shqipëri, por jo vetëm këtu, çdo listë që përgatitet ka nevojë të rishikohet dhe kur kjo listë përmban miliona njerëz, rishikimi duhet të jetë I vazhdueshëm. Prandaj ka ndryshim mes listave parapranke dhe atyre përfundimtare dhe nëse dikush ndëron vendbanimi më vonë, duke ju drejtuar një gjykatësi, ai mund të vihet në listë madje deri 6 orë përpara mbylljes së qendrës së votimit. Pra, është një proces pune në vimësi, por ai duhet të jetë transparent, I lirë dhe të ofrojë mundësi zgjedhjeje.
Ky është standardi ndërkombëtar. Nuk ka asgjë mistike rreth tij, nuk është sekret, nuk është magji. Është thjesht liria e zgjedhjes dhe vënia e saj në jetë. Është shumë e vështirë. Edhe nuk duhen ndihmuar njerëzit që të hedhin votën e tyre, edhe kur nuk janë të pranishëm, duke mbushur kutit me fletë votimi, siç kemi dëgjuar se ka ndodhur më parë dhe siç shpresoj që të mos e dëgjoj më, apo votimi familjar dhe gjithë këto gjëra të shëmtuara. Kjo nuk është diçka që duhet inkurajuar, sepse për përmbushjen e standardeve ndërkombëtare duhet që çdo person të hedhë vetëm një vot. Por unë besoj se ky problemi i votimit familjar duhet të jetë akoma më i vështirë për të zgjidhur. Më duket se edhe në Italinë e Jugut ka qenë karakteristike për një kohë gjatë, deri tash spundi. A mendoni se mund gjejmë vërtet një zgjidhje për këtë lloj votimi? Nuk është karakteristike e zonave urbane, por në zonat rurale sidomos kjo ndodh rëndom. Nuk dua të tingëlloj qesharak, por është thjesht diçka që nuk duhet bërë. Një rol në këtë kanë edhe vetë qytetarët. Që të lësh dikë të votojë për ty, nuk do të thotë të delegosh atij personin ndershmërinë apo vërtetësinë. Duhet që çdo votues të jetë i vërtetë. Vetë qytetarët, edhe në familje, thjesht nuk duhet t'i pranojnë këto praktika. Në qoftë se nuk ka njerëz që tentojnë ta bëjnë këtë, as njerëzit në qendrat e votimit nuk do të kenë nevojë ta kontrollojnë këtë proces. Ata mund të fokusohen në gjëra të tjera, si në kontrollin e kartave të identitetit, kontrollin e listës së zgjedhësve, që çdo votues të hedhë vetëm një vot. Kjo është mënyra se si duhen bërë gjërat, por kjo kërkon vullnet të mirë dhe fillon nga vetë njerëzit. Është si siguria, për të cilën folëm më parë. Kjo nuk është vetëm detyrë e policisë. Në kushte ideale, policia është aty, është e pranishme, si një lloj konvertuesi katalizues për një proces më të mirë dhe kur qytetarët sillet siç duhet. Sigurisht që nuk ka nevojë për polici, por ndoshta njerëzit mund të sillen më mirë për shkak se policia është e pranishme dhe merr masa kur është e nevojshme. Por gjithçka fillon me vullnetin e mirë të njerëzve, i cili nevojitet gjatë gjithë procesit, dhe kjo vlen jo vetëm për zgjedhjet, por edhe për mënyrën se si funksionon shoqëria. Fillon me sjellje të mirë, me respektimin e ligjit dhe sidomos në ditën e zgjedhjeve. A mendoni se ky kod do të garantojë standardet ndërkombëtare për Shqipërinë? Po, mund t'i garantoj. Kodi aktual fokusohet më shumë tek zgjedhjet e përgjithshme dhe do të ishte mirë që në të ardhmen të shtoheshin me marrëveshje reciproke edhe disa dispozita specifike për zgjedhjet vendore që nuk ekzistojnë ende. Megjithatë, kodi zgjedhor kështu siç është mjaftueshëm i mirë për të siguruar arritjen e standardeve ndërkombëtare. Deri tani, Zoti Ambasador Wollfarth, në zgjedhjet e kaluara, me përjashtim të atyre të 96-s, të cilat ishin katastrofë, ne nuk kemi pasur probleme gjatë ditës së zgjedhjeve. Ato janë shfaqur vetëm kur ka filluar numërimi i fletëve të votimit, apo kur njërës palë i është dashur të pranojë se i ka humbur zgjedhjet. Çfarë mendoni se duhet bëjmë që të mos gjendemi në të njëjtën situatë? Or what we can do for not having the same situation? Procesi rregullt, numërimi rregullt dhe pranim rezultatesh. Pranim rezultatesh? A duhet të jetë kaq e lehtë? Duhet të jetë gjëja më e lehtë në botë, sepse kjo do të thotë të respektosh zërin e votuesve. Kush do t'i certifikojë zgjedhjet? Kush do t'jap certifikatën e zgjedhjeve? Populli shqiptar, institucionet shqiptare. Ajo që bëjmë ne ndërkombëtarët dhe sidomos Odiri është vëzhgimi i këtij procesi shqiptar. Këto janë zgjedhje shqiptare për rreth 384 njësi për kryetar bashkish dhe komunash dhe për antar këshillash. Zgjedhjet certifikohen nga shqiptarët që janë pjesë e komisioneve të administrimit të zgjedhjeve. Janë komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve apo që certifikojnë procesin si të rregullt, ndërkohë që Odiri dhe të tjerë i vëzhgojnë. Dhe në fund, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i përbërë nga 7 anëtar bën një kontroll të dytë. And then in the end, the Central Election Commission, composed through 7 members, are also double-checking. Kjo është shkalla e parë dhe nëse ka ndonjë dyshim, palët mund të ankohen, siç kanë bërë disa herë në të kaluarën, por ashtu siç edhe nuk e kanë bërë në raste të tjera, kur janë mjaftuar vetëm duke folur për to. Pra, ka dispozita ligjore që mund të përdoren nëse është nevojshme. Zoti Ambasador, sa vëzhgues do të kemi për zgjedhje?
I can tell you what we can provide. Mund t'ju them se sa mund të ofrojmë ne si SHBA ODIHR. Bëhet fjalë për parafërsisht 500 vëzhgues. But I understand 500 vëzhgues ndërkombëtar? Por nuk mund t'ju them shifrën e plot, sepse mund të vinë për këtë qëllim edhe parlamentarë të ndryshëm nga një sër vendesh dhe me sa kuptoj edhe institucionet të tjera si Këshilli i Europës kanë ndërmend të dërgojnë vëzhgues të tjerë, por nuk kam ndonjë shifër të konfirmuar ende. Por ekziston një interesim i madh që duhet të shihet dhe si një shenjë e madhe solidariteti për popullin shqiptar, duke ndihmuar, por tashmë në një rol të reduktuar, si një lloj konvertuesi katalizues, ndërkohë që zgjedhjet janë një proces tërësisht shqiptar, duke ndihmuar për një ditë vërtet të mirë zgjedhjesh dhe një periudhë konstruktive pas tyre. Ne kemi edhe një mbështetje të madhe. ODIHR-i, si e gjithë puna jon, ka mbështetjen e të gjithë vendeve anëtare të OSBE-s, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara, madje duke përfshirë edhe vetë Shqipërinë, meqense edhe Shqipëria është një vend anëtar i OSBE-s. Do të ketë vëzhgues nga Shtetet e Bashkuara, ambasador? Do të ketë Amerikanë që sigurisht do të marrin pjesë në misionin e ODIHR dhe pres që të ketë. Përveç ODIHR-it. Nuk ka mundësi, por ka një numër OJQ-sh në Shtetet e Bashkuara që vënë në dispozicion shërbimet e tyre për zgjedhjet. Siç e thash, nuk i di olësit. Sigurisht, persona në ambasadë kanë dalë vullnetar për të ndihmuar përpjekjet e vëzhguesve vendor. Do të shënoja gjithashtu që po financojmë një këshilltar të posaçëm në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili filloi punë këto ditë, por këto janë përpos misionit të ODIHR-it. But this is in addition to the ODIHR mission. Çfarë detyre konkrete do të ketë ky person ose ka ky person? Mendoj se është një nevojë që ka shumë përvojë praktike në terren me zgjedhjet në rrethana të ndryshme. Siç e ka shpjeguar me kujdes ambasadori Wollfarth, ne jemi vëzhgues, jemi këtu për të ofruar mbështetje, rekomandime dhe këshilla. Drejtimin e kanë shqiptarët. Recommendations, advice, it's the Albanians who are running the show. Unë shpresoj që ky person, i cili ka shumë përvojë, nëse i kërkohet do të mund të ofrojë ide duke u bazuar mbi përvojën e tij tjetërkund. Çka mund të ndihmojë për të zgjidhur çështje të ndryshme që mund të dalin. Zoti ambasador, a do të ketë vëzhgues nga Bashkimi Europian përveç atyre që do të vinë me ODIHR-in? Mund të vijë një delegacion i vogël me deputetë të Parlamentit Evropian. Megjithatë, më lejoni të kthehem njërës prej pyetjeve tuaja, asaj që kishte të bënte me ditën e zgjedhjeve. Dita e zgjedhjeve zakonisht është e qetë. Fare e qetë. Problematika është dita mbas zgjedhjeve. Nuk e di, por vetëm kam besim që dita e zgjedhjeve do të jetë e qetë, siç thatë edhe ju. Por e di se ç'do të thotë një ditë më pas. Më 9 maj është dita e Europës. Dhe kam besim që kjo do të jetë një shenjë e mirë për shpejtësinë e trenit të rrugës për në Bruksel. Por mund t'ju them edhe se ç'do të ndodhë një ditë përpara zgjedhjeve. Do të keni pritje më 9 maj? Po, do të kemi një pritje atë ditë. Ditë e vështirë për pritje. As pak, është ditë e hënë. Në përgjithësi ne preferojmë të shtunat, por gjithsesi unë mendoj se do të vinë shumë njerëz në atë pritje. Por unë mund t'ju them edhe se çfarë do të ndodhë një ditë përpara zgjedhjeve. Një koncert i madh për të festuar Bashkimin Europian. Besoj se ditën përpara zgjedhjeve të gjithë do të jenë të kënaqur. Shpresoj që të jetë kështu edhe një ditë më pas. Pak e vështirë kjo. Ambasador Arvizu, ka një perceptim në përgjithësi që mund kemi probleme ditën e zgjedhjeve, nëse një nga palët tërheq komisionerët apo tërhiqet nga zgjedhjet. Çfarë do të ndodhte? Pull out the commissioners or will be retired from the election. What happened? E di që ka qenë problem në të kaluarën dhe disa njerëz janë të shqetësuar që e kaluara do të jetë e tashmja apo e ardhmja. Për arsyet e shprehura këtu, sigurisht shpresojmë që nuk do të ndodhë ashtu dhe mendoj që cili do, shqiptarët, ndërkombëtarët kanë punuar në përpjekje për të hedhur themelet në mënyrë që njerëzit këtu të kenë besim që institucionet mund ta kryejnë punën e tyre.
Rekomandimi numër 1 i Odirit është vullneti politik dhe ka shqetësim të vërtetë mbi gatishmërinë e njerëzve që po e bëjnë këtë për të përmbushur mandatin e tyre. Por besoj që strukturat janë aty. Për të vazhduar pak tek pyetja që i bët ambasadorit Wollfarth, pra që rezultatet duhet të certifikohen në fillim. Është një proces me 3 shkallë. Janë komisionet zgjedhore, është komisioni qendror i zgjedhjeve dhe pastaj është kolegji zgjedhor. Në krah është edhe Odiri, i cili do të hartojë dhe të nxjerrë një raport bazuar mbi atë që ka parë gjatë gjithë fushatës. A report of observations based on what they've seen, throughout the campaign. So there are multiple. Pra ka disa faza dhe përsëris do t'i referohesh a disa prej mosmarrveshjeve që ju prekët më herët lidhur me reklamat e fushatës e të tjerë. Campaign advertising, etc. I thought it was noteworthy that Mendova se ishte për të shënuar që kolegji zgjedhor nuk ra në një mendje me vendimin e KQZ-s. Mendoj se është një zhvillim i shëndetshëm. Tregon një element të caktuar të kontrollit dhe balancimit, si të thuash brenda këtij procesi. Askush nuk po thotë që është i përsosur, por prap pjesët e nevojshme janë aty, që këto të jenë zgjedhje transparente, të tilla siç thanë kolegët e mi ku vullneti votuesve shqiptar të pasqyrohet në rezultate, dhe mendoj që kjo është ajo për të cilën duhet të punojmë. Ambasador, a do të ketë një deklaratë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zgjedhjet? Dhe kur do të jetë kjo deklaratë? Kur do të bëhet ky deklarim? Pres që të ketë shumë presion nga media që të nxjerret një deklaratë. Mendoj ka mundësi të ndodhë, por nuk e di me siguri dhe sigurisht që nuk e di kur. Mendoj thjesht që duhet të shohim si do të zhvillohen zgjarjet. Zoti Wollfarth, kur do të dalë deklarata e parë e Odirit për zgjedhjet? Duke patur parasysh se procesi decentralizuar i numërimit mund të jetë i gjatë, me shumë gjasa, Odiri nuk do të bëjë deklaratën e parë më 9 maj. Zoti Jonathan Stone Street, i cili kryeson misionin e Odirit për vëzhgimin e zgjedhjeve, ka menduar që ndoshta deklarata të bëhet të martën, 2 ditë pas ditës së zgjedhjeve. A s'është tepër vonë? Siç thash, varet nga shpejtësia e numërimit të votave, është e logjikshme pasi do duhet të numërohen 384 shumëzim për 2 fletë votimi për kryetarin e bashkisë ose komunës dhe këshillin përkatës. Rrjedhimisht do të duhet kohë, si për darjen e rezultateve, ashtu edhe për vëzhgimin gjatë procesit të numërimit, dhe vetëm kështu për shtypja e parë që do të jetë saktë. Ky do të jetë vetëm hapi i parë. Pasi më vonë, disa javë më pas, misioni i Odirit do të nxjerrë raportin e vëzhgimeve të veta gjatë fushatës, ditës së zgjedhjeve, procesit të numërimit dhe pas ditës së zgjedhjeve. Pra, nuk është diçka që duhet bërë me nxitim. Kjo gjë patjetër kërkon kohën e duhur dhe 2 ditë nuk janë shumë. Duke patur parasysh numrin e votave, madje mendoj se është shpejt. The number of different elections, that's not too much. I think this is already quite swift. Zoti Sequi, unë e di që dita pas zgjedhjeve është dita e Europës. Por besoj se në Komisionin Evropian dikush do të kujdeset për zgjedhjet në Shqipëri. A do të jap Bashkimi Evropian një deklaratë për zgjedhjet? Mund të ketë një deklaratë nga Bashkimi Evropian, por gjithsesi, kjo nuk do të dalë përpara deklaratës së Odirit. Në 2 vitet e fundit, ju keni kaluar shumë kohë duke marrë me Shqipërinë. Besoj se po, por deklarata jonë do të dalë pasi të ketë bërë Odiri rekomandimet e veta, do me thënë pas deklaratës së Odirit. Pra pas deklaratës së Odirit. Po. Zoti Arvizu, keni bërë një apel disa javë më parë që kandidatët të dalin përballë njëri tjetrit, përpara kamerave, përpara shoqërisë civile, në debatet televizive apo përballë publikut, për diskutuar mbi çështjet e programit konkret, programeve të tyre. Deri tani nuk ka pasur debate, përveç pak prej tyre. Nuk kemi as në 2 zgjedhjet e kaluara një debat për Tiranën. Çfarë mendoni për këtë? Keni një ide të ndryshme apo mendoni që debatet janë
domosdoshme. To past election we didn't had a debate about Tirana. What do you think about this argument? Did you change the idea or still you think the debates are helpful? Mbaj mend që e thash gjatë një vizite në Kukës që mund të ishte ide e mirë për dy kandidatët për kryebashkiak të Tiranës në veçanti dhe kam sugjeruar programin tuaj si një nga vendet dhe një tjetër rival, të cilin nuk po e përmend, ndoshta si vendin tjetër. Sigurisht është në dorën e vetë kandidatëve dhe partive. E rëndësishmja është që të ketë një mjet, një mekanizëm që kandidatët dhe partitë të kenë mundësi të paraqesin pikpamjet e tyre haptas për votuesit dhe që votuesit të kenë mundësi t'i marrin ato. Pra është një proces me dy drejtime. E shoh që po ndodh dhe është diçka e mirë. Mendoj që duhet të bëhen disa përshtatje. Dhe kjo është diçka që ndoshta mund ta trajtojë më mirë ambasadori Wollfarth. Por e di që ka pasur një farë problemi me natyrën e pasqyrimit televiziv të mitingjeve ku partitë, për arsye të kuptueshme, duan të kenë mundësinë të redaktojnë filmimet që ju japin televizioneve. Nga ana tjetër, vetë rrjetet duan të kenë mundësinë që të shkojnë vetë për t'i mbuluar. Nuk më përket mua të them ç'duhet bërë, por mendoj se është e përshtatshme të thuhet që sa më i hapur të jetë procesi, sigurisht në përputhje me kodin zgjedhor, për t'i dhënë mundësinë votuesve të marrin një vendim të informuar për kandidatët. Sa më shumë që procesi të mund t'i kontribuojë kësaj, aq më mirë do ishte. About the candidates. The more the process contributes to that, the better. Por kemi pasur debate shumë të hapura 10 vjet më parë. Ndoshta është një standard i prishur. We don't have it now. It is maybe a broken standard, this one? Well, again, Nga përvoja ime në Shtetet e Bashkuara, debatet janë pjesë e jetës politike, edhe kur kandidon për president shkolle, siç kam bërë unë. Mu desh të dilja përpara audiencës dhe të debatoja, e fitova në fakt, dhe është e qartë që nuk ka pse të jesh kampion në debate. Gjithsesi është një metodë që i ka qëndruar kohës dhe e pranuar në Shtetet e Bashkuara dhe shumë vende të tjera. Kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht që duhet të jetë standard edhe këtu. E rëndësishme është që votuesit të kenë një mekanizëm transparent me anë të cilit të mund të vlerësojnë kandidatët dhe pozicionet e tyre dhe të bënë një zgjedhje të informuar ditën e zgjedhjeve. A transparent mechanism by which they can assess the candidates and their positions and make an informed choice on election day. Ambasador Wollfarth, gjatë 2-3 zgjedhjet kaluara kemi pasur problemin e madh të standardit të lajmeve të përgatitura nga partitë dhe jo nga media. Cili është mendimi juaj, komenti juaj për këtë? Media duhet të raportojë lirë dhe të ofrojë gazetari të mirë. Kjo do të thotë që të paktën të ketë mundësi të ndjekim një pjesë të veprimtarive për të filmuar dhe për t'u dhënë fakte të rishikuesve. For footage and then providing facts to the viewers. Mëtej, ata mund të shtojnë edhe komente, duke i etiketuar ato si të tilla. Nuk është gazetari e mirë kur këto përzihen dhe teleshikuesi nuk e ka të qartë se nga vjen kronika. Gazetari e mirë është kur gazetari ka vetë akses direkt dhe përgatit një raport të plotë e profesional. Kjo është shumë më e mirë se sa kasetat e gatshme, pasi ndonjëherë këto të fundit janë vetëm një hap larg propagandës partjake. Propaganda partjake nuk ka asgjë të keqe në vetvete, përsa kohë që teleshikuesi e kupton që është reklam dhe propagandë. Edhe kjo është plotësisht e pranueshme, është dhe duhet të jetë pjesë e fushatës, por nuk duhet të ngatërohen. Puna profesioniste e gazetarëve duhet të jetë qartësisht e ndarë nga reklama dhe kur kjo ofrohet, votuesi, qytetari, individi që e sheh ka mundësi që të vendosë vetë. The human being watching it has a chance in making up his or her mind. Zoti Sequi, unë e di që ju ende nuk e keni gati televizorin tuaj. Megjithatë, a keni ndonjë koment për pasqyrimin e fushatës nga mediat?
Ajo që mendoj unë se është shumë e rëndësishme është që të garantohet një nga ato vlerat që përmenda më parë. Liria e shprehjes, që përfshin edhe faktin se informacioni duhet të jetë i saktë. Jam tërësisht dakord me fjalët që tha ambasadori Wollfarth dhe e mbështes atë plotësisht. Okay, I have to introduce the advertisement now. Nderuar teleshikues, shkëputemi për spotet publicitare, rikthehemi sërish në studio për intervistën e tre ambasadorëve, ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, të Bashkimit Europian dhe të OSBE-s, një intervistë e fokusuar tek zgjedhjet lokale të 8 majit të këtij viti. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë të tre ambasadorëve të institucione më të rëndësishme ku mbulojnë Shqipërinë, ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë, zoti Alexander Arvizu, ambasadori i OSBE-s në Tiranë, zoti Eugen Wollfarth, dhe ambasadori i Bashkimit Europian në Tiranë ose Emisionit Europian Tiranë Ettore Sequi. Ambasador Arvizu, dua t'ju bëj disa pyetje sensitive. E di që është disi e vështirë për ambasadorët, por dua një përgjigje të hapur dhe drejt për drejt. Cili është mendimi juaj? Çfarë mendoni ju për kryeministrin Berisha? What do you think about the Prime Minister Berisha? Si që thash, është udhëheqësi zgjedhur demokratikisht i një alati të NATO-s. Si ambasador i Shteteve të Bashkuara këtu, është e rëndësishme të vendoset një marrëdhënie e ngushtë pune dhe këtë e kemi bërë. Kemi zhvilluar një numër bisedash. Mendoj se është politikan i zoti, mendoj se ka qenë kryeministër gjatë një periudhe të rëndësishme në evolucionin demokratik të Shqipërisë. Tranzicionin e saj politik dhe ndjej se kemi ngritur një raport të mirë, ku mund të jemi të hapur dhe të ndershëm ndaj njëri tjetrit dhe nuk mund të kërkojmë më shumë se kaq. I feel that we have established a good rapport, one where we can be open and honest with each other, and really can't ask for much more than that. Por ju përmendët fjalën burr shteti për Berishën pak ditë përpara 21 janarit. Çfarë kishit parasysh dhe ai qëndroni ende këtij deklarimi? About him, or you changed the idea? Well, if I could just clarify that. Nëse mund ta sqaroja pak pikërisht atë moment, të thënë në një situatë shumë specifike dhe lidhur me mjedisin shumë të tensionuar pas 21 janarit. Gjërat u përmblodhën tek çështja e dy mitingjeve dhe siç dihet, kryeministri pasi dëgjoi apelet nga Shtetet e Bashkuara, nga unë, nga zoti Philip Gordon, nga kongresmeni Engel dhe senatori Mark Crick, vendosi të anulonte mitingun e tij. I believe Congressman Engel and Senator Mark Kirk also called that he decided to cancel his rally, which Dhe përgjigjja ime ndaj kësaj ishte që ndjeva se vendimi i tij për ta bërë ishte një vendim prej burrit shteti. Kishte të bënte me një ngjarje specifike dhe siç kam thënë më parë, i qëndroj. Po për Edi Ramën, ç'mendoni? Ç'marrëdhënie keni? Mendoj se është një njeri shumë energjik. Kemi patur disa diskutime, disa prej tyre të gjata. E admiroj faktin që në shkollim është artist. Dukshëm është një individ shumë pasionant. Do të vëreja që vendimi i tij për të kandiduar për kryebashkiak, ndërkohë që është edhe kreu i Partisë Socialiste, ka qenë vendim i debatuar edhe mes mbështetësve të tij. Ajo që kam vërejtur vërtet është energjia, entuziazmi dhe zelli me të cilin bën fushat, si në Tiranë, ashtu edhe anë mban vendit për të prezantuar njerëzit. And the enthusiasm and the zeal with which he is campaigning both in Tirana but also going around the country introducing people. Pra nuk po komentoj vendimin e tij për ta bërë këtë, por kur mendoj gjithçka që po bën, mendoj që ka kuraj. Të shohësh dikë, të jesh i aftë të ndjekësh me atë nivel entuziazmi dhe energjie, me një fjalë të bësh punën e dy njerëzve, do të ishte shumë t'ia kërkoje një personi. Thjesht kandidimi për kryebashkiak apo thjesht prezantimi kandidatëve anë mban vendit. Është mbreslënse. Është e vërtetë që keni një marrëdhënie të vështirë? Nuk do ta karakterizoja as pak ashtu. Kemi pasur disa biseda të vështira, por mendoj se rëndësishmja është që
Ashtu si edhe marrëdhënie me kryeministrin, kemi ndërtuar një marrëdhënie që ka në bazë të qenurit të hapur dhe të çiltër. Flasim në telefon, shkëmbejmë SMS, kemi një lidhje të hapur komunikimi. Nuk jemi gjithmonë në një mendje, as me kryeministrin nuk jemi gjithmonë në një mendje. Ndihem shumë mirë dhe i kënaqur me të dyja marrëdhëniet. Zoti ambasador, ju keni qenë në Shqipëri në vitet 2000-2004. Ju keni takuar shumë njerëz dhe keni miq politikan, njerëz cilës i njihni nga e shkuara, përfshirë zotin Berisha dhe zotin Rama. Çfarë marrëdhënie keni me zotin Berisha për momentin? Një pyetje nëse mundem. Do të më pyesni edhe për marrëdhënien me zotin Rama? Po. E po mirë, po i kombinoj të dyja bashkë në një paketë. Një paketë vetëm është gjithmonë më mirë. Paketë konsensuale. Duhet të them që u jam tepër minjos të dyve. Për arsye se të dy më kanë trajtuar gjithnjë, si në të kaluarën ashtu edhe në të tashmen, me të njëjtin respekt. E sidomos tani, duke qenë se në pozicionin tim do doja t'i kuptoja gjërat në thellësi. Këtë ua kam bërë të qartë të dyve dhe ata janë treguar shumë të sjellshëm me mua dhe më kanë shpjeguar gjithçka me durim. Të thosha që kjo gjë më ka ndihmuar shumë në punën time këtu. Për mendimin tim, të dy janë njerëz me një pasion shumë të madh për politikën. Një gjë e mirë kjo. Nga këndvështrimi im, është e rëndësishme që unë kështu e shoh, që ata të dy janë të përkushtuar me procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Një gjë shumë e rëndësishme kjo. Nëse mund t'ju pyes, cili do të ishte mesazhi juaj për Berishën e Ramën? Për këto zgjedhje? Po, për këto zgjedhje. Mesazhi im do të ishte edhe për këtë do të kthehem tek fjalët e kopshtarit tim. Të përpiqen të ushtrojnë pjekurinë. Të kërkojnë mbështetësve të tyre të kenë pjekurinë e duhur me qëllim që të kemi një fushatë zgjedhore dinjitoze. Dhe që të vazhdojnë të jenë të përkushtuar pasi zgjedhjet janë një test i rëndësishëm për të çuar vendin përpara tretë Evropës. Një test nga më të rëndësishmit apo më i rëndësishmi? Është padyshim një nga më të rëndësishmit. Madje do të cilësohej si kyç apo thelbësor. Për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian? Po. Ambasador Wollfarth. Zoti Wollfarth, ç'mendim keni për dy liderit? E di që është gjithmonë e vështirë të flasësh për lider, por mund ta bëni. Në mënyrë absolute të dy, si kryeministri Berisha ashtu edhe kryetari i Bashkisë Rama janë lideret e partive të tyre. Janë karizmatik dhe në disa raste kemi patur diskutime dhe shkëmbimi desh interesante, kryesisht drejt të ardhmes. Të dy kanë shqetësimin që të shërbejnë qytetarëve dhe të dy, e theksoj të dy, janë të vendosur për të luftuar korrupsionin, si dhe për të rritur më tej shkallën e ndershmërisë. Siç e thash edhe një veprimtari kundër korrupsionit, asnjë shtet nuk është plotësisht i çliruar nga korrupsioni. Është një punë në vimësi që ka nevojë për të gjitha palët në të gjitha nivelet. Të dy e kanë në vëmendje këtë çështje dhe kjo është shumë e rëndësishme. And growing honesty. Earlier this morning, this discussion on corruption was also on the line that no country in the world is free of that. That is a work in progress. It needs all sides at all levels, and they clearly have an eye on that, and that is very important. They provide. Ata ofrojnë alternativa, qoftë njëra ngjyrë apo tjetra. Kjo është shumë e rëndësishme, duke u dhënë këtë ofertë qytetarëve, i shërbehet shoqërisë. Unë do të doja të shihja më shumë bashkëpunim. Hapi i parë i takon padyshim kryeministrit Berisha, për shkak se është kryetari i qeverisë, dhe duhet të bëjë më shumë përpara drejt opozitës dhe të bëjë ofertën për një dialog të mirëfillt për çështjet e rëndësishme. Në mënyrë që vendi të ecë përpara, njëkohësisht nga opozita do të prisja më shumë hapa konstruktiv.
Unë shoh drejt së ardhmes dhe nuk dua më të shoh veprime të tilla si bojkotet dhe grevat. Këto u përsëriten në vendet fqinje dhe nuk po çojnë askund. E rëndësishme është që liderët ta udhëheqin Shqipërinë drejt ardhmes dhe këtu unë pres më shumë disiplinë. Më pak blu, më pak të kuqe, më shumë Shqipëri. Në këtë pikë shoh qartësisht mungesa. Kjo është natyrisht skema e madhe kombëtare. And this is that's where I clearly see insufficiencies. Now, this of course is the big national scheme. Tani po u drejtohemi zgjedhjeve vendore. 8 maj është një ditë me më shumë rrezik për kandidatin Rama se sa për kryeministrin Berisha. Përse? Sepse nuk është dita e zgjedhjeve për kryeministrin, kështu që duhet të rifokusohemi. Megjithse janë të dy kryetarë të partive kryesore, ata kanë detyra të ndryshme dhe është sigurisht detyrë e lartë të administrosh Tiranën. Zoti Rama është rizgjedhur disa herë pra në të shkuarën, duket se ka patur një nivel të lartë besimi tek puna e tij. Tani e kanë në dorë votuesit. E njëjta gjë vlen edhe për kryeministrin Berisha dhe qeverinë e kryesuar prej tij, kur një ditë të zhvillohen zgjedhjet parlamentare dhe njerëzit të tregojnë nëse kanë besim tek ta. Tani duhet të përqendrohemi tek zgjedhjet. Është një ditë shumë e rëndësishme, sepse do të vendoset në nivel vendor në të gjitha qytetet e komunat se si administrohet jeta e përditshme nga kryetarët e bashkive dhe komunave dhe këshillat bashkiak. Prandaj, ka shumë për të rrezikuar dhe nëse mund të shtojë edhe një dëshirë, kjo pjesë shërbimesh duhet ndarë nga gara mes partive. Therefore, there is quite something at stake, and if I may add a wish, it's also in separating that service part from the party competition. Ambasador Wollfarth, çfarë do të bëni personalisht ditën e zgjedhjeve? Do të rinin në Tiranë apo do të udhëtonin për Shqipëri? Një gjë është e sigurt, do të jem në Shqipëri. Nuk e kam vendosur përfundimisht se ku do të jem atë ditë. Kryeqyteti është gjithmonë më tërheqësi, prandaj ka shumë gjansa ta kaloj këtu ditën, por të jemi sinqert, nuk e kam vendosur akoma. Ambasador Arvizu, për të kthyer tek diskutimi i ambasadorit Wollfarth mbi dialogun. Përse kemi kaq shumë vështirësi për të pasur dialog të vërtetë 2 vitet e fundit? Dhe çfarë mund të bëjmë ose çfarë duhet bëjmë për të pasur një dialog të vërtetë? Do të doja ta kisha përgjigjen për këtë pyetje. Është një pyetje shumë e vend dhe meriton një përgjigje të mirë, por kam frikë se mund të mos jem në gjendje ta jap. Mendoj që mund ta kuptoni nga përgjigjet e të treve ne që kemi shumë respekt për këta dy zotërinj. Mendoj askush nuk vë në dyshim për kushtimin, pasionin apo përshtatshmërinë e tyre, por mendoj që politikanët nga natyra kanë vullnet të fortë. Po të mos e kishin këtë cilësi, ndoshta do të kishin zgjedhur profesionin tjetër dhe hera herës kjo gjë çon në ngutërsi pikpamësh. Jam duke mësuar që këtu në Shqipëri, lëshimi, çka përbën natyrën e kompromisit, mund të interpretohet si shenjë dobësie dhe mbështet si të rrotull të thonë mos bëj lëshime. Giving in, which is the nature of compromise, can be interpreted as a sign of weakness, and you have the supporters around you saying, don't give in. And so there are a lot of reasons. Pra, ka shumë arsye që mund të kontribuojnë në këtë lloj ngërçi. Unë thjesht shpresoj që me kalimin e kohës, teksa udhëheqësit reflektojnë mbi drejtimin, ka është orientuar vendi i tyre, që ata dhe mbështetësit e tyre, jo thjesht dy njerëz, që njerëzit që kanë autoritet vendimarrës do t'ia ripërkushtojnë vetes gjetjen e emëruesit të përbashkët. Ai ekziston këtu. S'ka nevojë të krahasohet Shqipëria me ndonjë vend tjetër, por në shumë pjesë të botës ka vende që bëhen copash nga dallimet fetare. Dallimet etnike, pjesë të ndryshme të një vendi, për këtë apo për atë, është mbreslëndse që kjo thuajse nuk ekziston këtu. Religious differences, ethnic differences, different parts of the country, this thing and that thing. Dhe kjo është diçka e mirë. Thjesht nevojitet që t'ia ripërkushtojnë veten shërbimit të vendit dhe popullit të tij. They just need to rededicate themselves to the service of the country and its people. Besoj se kjo do të jetë vështirë. Por dua t'ju pyes, cila do të jetë agjenda juaj për datën 8 maj? Ku do të ndodheni ju atë ditë?
Sapo po flisa për këtë me kolegët e mi. Nëse mund të shtoj, kam një problem disi të ndryshëm nga ambasadori Sequi. Unë kam 2 televizor dhe kur shkoj në shtëpi, edhe pse nuk kuptoj shqip, automatikisht ndes televizorin dhe kaloj në stacionet e ndryshme. BlackBerryn e kam gjithmonë pranë dhe mendoj hera herës, i bezdis ndihmësin tim politik dhe ndihmësin e marrëdhënieve publike, sepse ju dërgoj lloj-lloj email-esh me atë dhe ndihen të detyruar të më përgjigjen. Duhet i lë rehat, kanë familjet e tyre, por jam shumë interesuar për këtë rezultat sepse e dua shumë politikën dhe përsëris është gjaku i çdo demokracie si në Shtetet e Bashkuara, ashtu edhe në Shqipëri. Në 8 maj, meqense janë zgjedhjet vendore, po të mundet, do të dua të kaloj të paktën një pjesë të asaj dite jashtë kryeqytetit. Ndoshta nuk do të largohem shumë. U kënaqa shumë në vizitën në Lushnjë dhe ndjej sikur dua të kthehem prapë atje, por ndoshta nuk dua të largohem aq shumë. Ndoshta duhet të shkoj në Kavaj apo diçka të përafërt. Por edhe në Tiranë ka zgjedhje vendore. Votuesit do të zgjedhin kandidatët për mini bashkitë e të tjerë. Një pjesë të ditës do ta kaloj në kryeqytet, por do të përpiqem që një pjesë të jem jashtë tij. Ambasador, kam parë që jeni shumë aktiv në televizion dhe që keni udhëtuar anë kënd Shqipërisë gjatë javëve apo muajve që keni qenë këtu. Është stili juaj i punës, apo e keni zgjedhur këtë gjë për hir të ose për shkak të situatës? Ambasadori Withers më pati thënë, kur të arrish në Shqipëri do të përjetosh diçka që nuk e ke përjetuar kurrë më parë. Dhe ndoshta nuk do ta përjetosh prapë. Kishte plotësisht të drejtë. Dua të them që ngjarjet e 21 janarit, ngjarjet e tmerrshme të 21 janarit ndryshuan shumë gjëra për mua. Kuptueshëm, ishte një ditë e tmerrshme për vendin. Katër vetë u qelluan dhe u vran, humbën jetën. Një numër njerëzish u lënduan për fshir policinë. Për mendimin tim, me gjithë kjo e panevojshme, nuk ishte pse të ndodhte. Njerëzit në atë kohë, në fakt, nëse mund të them më 21 janar, ky zotëria këtu ishte në dhomën time të ndenjes. Kishim drekuar dhe vendosëm të shihnim televizor dhe më duket iku në orën 9 të mbrëmjes. Bashkërendua me ambasadorin Sequi për një deklaratë të përbashkët nga 3 organizatat tona. Ishte një ditë e tmerrshme për vendin, një ditë e cila ta them sinqerisht, vendi ende duhet të punojë ta arrimar veten. Ndihesha sikur duhet të bëja një zgjedhje. Njerëzit më thonin që Shtetet e Bashkuara kanë një pozitë të jashtëzakonshme këtu dhe që ju si përfaqësues personal i presidentit, kjo është e rëndësishme të mbahet mend, kur jam këtu jam Arvizu. Por Arvizu nuk është asgjë, por ambasadori amerikan është diçka tjetër. Është ambasadori amerikan. Unë jam ambasadori amerikan dhe ndihesha se duhet të bëja një zgjedhje. Mund të zgjidhja rrugën e sigurt dhe konservatore dhe të thoja atë që duaj. Por të mos isha aq aktiv ose mund të shfrytëzoja rrethanat thuajse unike që ekzistojnë këtu në përpjekje për të bërë thirrje për një rikthim të një lloji qetësie. Kjo mbart risk. Më kanë inkurajuar shumë përgjigjet pozitive që kam marrë. Megjithse ka pasur disa njerëz që e kanë kritikuar këtë dhe kanë thënë, kush mendon se eti që marshon andej këtej në vend, është një pikpamje legjitime. Por dua të siguroj njerëzit në këtë vend që ishte një vendim i ndërgjegjshëm që mora bazuar mbi vlerësimin tim, bazuar mbi atë që kanë treguar njerëzit dhe e rëndësishme është që qëllimet janë gjithmonë të mira. In this country that this was a conscious decision I took based on my assessment, based on what people have told me, and the designs, the intentions. Ndjej se ajo që kam bërë ka çuar në një reflektim të mirë për vendin tim dhe popullin tim, dhe kjo mënyrë modeste mund të kontribuojë për të qetësuar situatën këtu për të mirën e vendit në tërësi. To calming down, the situation here in Albania for the greater good of the country. Cila është pika më e rëndësishme apo më sensitive e agjendës tuaj në Shqipëri?
Ju referuat më herët, lidhur me perceptimin që unë jam në krah dhe paraardhësi im ishte në krahun tjetër. Mendoj se është një fenomen I pafat në këtë vend. I think it's an unfortunate phenomenon here in this country. Është diçka që unë e njoh dhe ka disa ditë kur më zgënjen, sepse nuk mendoj se është e drejtë. There's some days when I get frustrated by it because I don't think it's fair and I don't think it was fair to Ambassador. Dhe nuk mendoj as se ka qenë e drejtë ndaj ambasadorit Withers. I'm not here to complain. I'm here Gjithsesi, nuk jam këtu për t'u ankuar. Jam këtu për të punuar në përpjekje për të promovuar mirëkuptimin më të mirë, për të promovuar vlerat amerikane në vendin që unë dua aq shumë, të mirat e tij. Ndaj hera herës fillon të më vi keq për veten apo të mendoj që ka e vështirë këtu. Por, e dini çfarë, ka kaq shumë njerëz që do të donin të ishin në vendin tim. Ndaj është vërtet një sfidë, por është një nder të zgjohesh çdo ditë dhe të bësh atë që bëj unë. Thjesht shpresoj se mund ta bëj disi më mirë, disi më efektshëm në të ardhmen. Ambasador Sequi, ti kthehemi trenit ekspres mes Brukselit dhe Tiranës. Deri tani, ky tren ka sjellë zotin Lajçak, komisionerin Fyle dhe shumë të tjerë që kanë tentuar të zgjidhin problemet. Pyetja ime është, kur do të jetë ky tren një tren I vërtet ekspres mes dy kryeqyteteve, që do të sjellë, por dhe do të marrë. Më lejoni të përmend disa gjëra. Shkëmbim njerëzisht lumtur dhe jo thjesht misionar. Jam I lumtur të them që ky tren nuk do të ketë sjellë vetëm zotin Lajçak dhe zotin Fyle, por së shpejti edhe presidentin Barroso. Siç e shihni, është një shkëmbim intensiv. Po është I njëjti tren emergjencash. Jo, dëgjoni, kur isha në Afganistan, mësova gjëra shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Duke I bërë një vizitë ushtarëve tuaj që shërbejnë atje. Më kujtua kohë më parë në sheshin Skënderbej kur ushtarët shqiptar largoheshin për herë të parë në një mision jashtë vendit. Mojsiu ishte president në atë kohë dhe e mbaj mend shumë mirë ceremonien. Sepse isha aty edhe vetë. 30 ushtarë po niseshin për një Irak. Më pas u takova me ushtarët tuaj në Afganistan. Pasi ata kishin përgjegjësi për sigurinë në një aeroport ushtarak. Bisedova me ta dhe më bëri shumë përshtypje krenaria që kanë kaq shumë trimëri. Përfaqësojnë vendin e tyre, vendin tuaj. Dhe a e dini se në Kabul më ka vizituar një mjek ushtarak shqiptar me gradën kapiten. Të dëshiroja shumë ta gjeja dhe ta falenderoja sërish sepse ai u kujdes edhe për shumë ushtar italian. Ushtarët tuaj janë përfshirë në disa operacione shumë të vështira ushtarake, në një pjesë të vështirë të vendit duke treguar profesionalizëm, kurajo dhe aftësi. Ajo që mendoj unë është se është shumë e rëndësishme që ju të keni më shumë besim tek vetja, të keni besim që do t'ja dilni mban. Dhe që do ta blini biletën e do t'u thoni me trenin që përmendëm. Ju e keni vetë në dorë. That train you can buy the ticket and you can travel. It depends on you. It is as I say. Po kjo është gjëja më e vështirë, ambasador, kur thoni varet nga ju. We are here to help. But it is your country. Ne jemi këtu për të ndihmuar, por ky është vendi juaj. Kjo është ardhmja juaj. Kjo është përgjegjësia juaj. A mund t'ju them diçka? Në Shqipëri më pëlqen të flas me të rinjt. Si për shembull, djemtë e sigurisë në punë. Pasi ata mund të ofrojnë vërtet një çelës për realitetin e vend. Ata të gjithë janë studentë universitet. Më kanë thënë se cilat janë ambicet e tyre për të ardhmen. Unë mendoj se ju duhet keni më shumë besim tek vetja. Bileta varet nga ne. Është puna juaj që ta blini biletën. It is not up to us to offer the ticket. It is your job. Unë dua t'ju pyes, zoti ambasador, Shqipëria është një vend antar I NATO-s. Shqipëria është një vend kandidat, le të themi. Së shpejti, shpresoj. Por në Bashkimin Europian, e prap ne ende kemi këtë lloj problemesh. Ende kemi nevojë për ndihmë nga Bashkimi Europian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, SHBA. Por nuk po gjejmë dot zgjidhje për ato lloj diskutimesh. Pyetja ime është, pse ndodh kjo? Sepse ta kuptoja këtë për shembull, po të ishim 15 apo 20 vjet më herët.
Po vazhdojnë të njëjtat probleme tani, kur kanë kaluar kaq shumë kohë. I can understand 15 years ago, 20 years ago, but now still the same problems. I can offer you rather than a Në vend të një zgjidhje mund të bëj një sugjerim. Themelimi i Bashkimit Evropian është shumë interesant. U bë që t'i jepej fund një lufte që nuk rreshte për shekuj. Ending war that has been going on for centuries and centuries. Ambasadori Wollfarth është Gjerman dhe ai e di fare mirë që Gjermania dhe Franca kishin shekuj që luftonin me njëra tjetrën. Atëherë çfarë u mendua? U kuptua që ardhmja duhet të ndërtohej mbi themelin e interesit reciprok dhe jo rivalitetit. Të ndërtohej diçka. Duke u krijuar kështu komuniteti Evropian i Qymyrit dhe Çelikut si dhe Euratomi. Pra diçka konkrete, e thjeshtë, e prekshme. Çeliku dhe energjia. Në mënyrë që të gjendej interesi përbashkët. Ecuria e arritur, progresi që është bërë në këto 50 vjet është mahnitës. Me fjalë të tjera, ajo që dua të them është që unë e shoh Europën si një mundësi të madhe për vendin. E kam vënë re angazhimin dhe përkushtimin e të gjithë shqiptarëve në këtë drejtim. Kam përmendur shpesh fjalën besim. Besim që integrimi evropian mund të ndihmojë në këtë drejtim. I really trust that the European integration process can help in this direction. Më parë duhet pranojmë rezultatin e zgjedhjeve. Një pyetje për tre ju. Cili është mesazhi juaj për votuesit shqiptar? What is your message to Albanian voters for the 8th of May? Go and vote. Make your choice. Shkoni dhe votoni, bëni zgjedhjen tuaj. Keni besim që zëri juaj, vota juaj ka vlerë dhe numërohet me vërtetësi. Shikoni drejt ardhmes, jepni kontributin tuaj, por së pari, shkoni të votoni. Jam tërësisht dakord me ambasadorin Wollfarth, votoni, sepse duke votuar, bëni të mundur që zëri juaj të dëgjohet. Ambasador Arvizu. Nëse mundem, e përmenda këtë edhe kur shkuam në Vlorë. Të dielën në mbrëmje pata privilegjin dhe nderin të isha për darkë me një thesar të gjallë kombëtar, shkrimtarin Ismail Kadare. I tregova që do të ishim në Vlorë ditën tjetër për të takuar me student. E pyeta cili mesazh apo temë mendoni se ka më shumë rëndësi të përcillet dhe ai më tha, është mesazhi i shpresës, jepu shpresë. Ndaj me gjithë se kam folur për këtë, mendoj se ka vlerë për të gjithë shqiptarët. Shiheni këtë si një shans dhe jini optimist. Sigurisht që ka pasur probleme në të kaluarën, ndoshta do të ketë edhe këtë herë. Por e gjitha kjo është pjesë e pjesëmarrjes aktive të qytetarëve në çështjet dhe në jetën e vendit të tyre. Njerëzit nuk duhet të kenë frikë, nuk duhet të jetë shkak për frikë apo ankth. Duhet të ketë vend për shpresë dhe optimizëm sepse e ardhmja me toka të bëjë. Udhëtimet do të vazhdojnë, udhëtime politike, udhëtime zgjedhore. Shpresoj që pas 8 maj do të ketë më shumë udhëtime kulturore, sepse këtë e pres vërtet me shumë kënaqësi. Mendoj se ka shumë gjëra për të vizituar Shqipërinë, sidomos në kuptimin e gjerë, jo thjesht politik. Dua t'ju falenderoj që ishit sot në studion e Opinion dhe mendoj në të ardhmen do të kemi mundësinë të takohemi për intervista më direkte me secilin nga ju. Faleminderit ambasador Arvizu, faleminderit ambasador Wollfarth, faleminderit ambasador Sequi. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me tre ambasadorë përfaqësues të Bashkimit Europian ose Bëhet dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Intervistën ndarë në dy pjesë. Në pjesën e tretë me një mbas spoteve publicitare do të ndiqni dhe një material filmik lidhur me karrierën e tre ambasadorëve përpara se ata të mbrijnë Shqipëri dhe aktivitetin e këtushëm. Do rishihemi sërish ditën e hënë në orën 22:30. Natën e mirë dhe mirupafshim. Alexander Arvizu është ambasadori i 13 që përfaqëson shtetin më të fuqishëm në botë në Shqipëri që prej nisjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy palëve në vitin 1922. Diplomati i karrierës u emërua në këtë post nga presidenti Barack Obama në muajin korrik. Betimin për këtë post ai e bëri në 10 nëntor. Alexander Arvizu lind në një bazë ushtarake amerikane në Japoni dhe u rrit në Colorado. Pas përfundimit të studimeve universitare në Universitetin Georgetown, në vitin 1981, Arvizu bë pjesë e diplomacisë amerikane, që atëherë ai shërbeu si përfaqësues i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në misionet në Kambodja, në Japoni, në Tajland dhe në Kore.
Arvizu ka shërbyer gjithashtu në postin e zëvendës ndihmës sekretarit në Byronë e Çështjeve të Azisë Lindore dhe të Paqësorit, në Këshillin e Sigurimit Kombëtar, e po kështu edhe si zëvendës drejtor në zyrën e çështjeve të Japonisë në Departamentin e Shtetit. Ambasadori Alexander Arvizu është gjithashtu i martuar dhe ai ka 3 fëmijë. Gjatë viteve 2003-2004 ai ishte antar i programit të leadershipit të qeverisë amerikane. Arvizu është njohur si mirë i gjuhëve japoneze, tajlandeze dhe koreane, hobi i tij sporti dhe veçanërisht bejsbolli. Kush është Eugen Wollfarth? Aktualisht ai mban kreun e prezencës së SHBA-s në Shqipëri që nga 16 shtatori 2010-s. Është një diplomat gjerman i cili ka punuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Gjermane për më shumë se 25 vjet. Wollfarth ka një eksperiencë të madhe me vendet e Ballkanit Perëndimor në çështjet e sigurisë, ato politike dhe ndërkombëtare. Nga 2005 në 2007 ka dhënë kontributin e tij pranë përfaqësive ndërkombëtare në Prishtinë dhe përpara se ambasadori Wollfarth të merrte emërimin e tij në Shqipëri, ka shërbyer pranë njësisë kundër terrorizmit të Ministrisë së Jashtme gjermane. Karriera e tij e mëhershme është ajo në Departamentin Evropian në Berlin, këshilltar në ambasadat gjermane në Washington dhe në Kili. Në vitet 90, Wollfarth ka qenë gjithashtu i angazhuar në vende të rëndësishme, sikurse është dhe posti sekretarit parë në ambasadën e Beogradit të ish Jugosllavisë, duke kujtuar se më herët kishte punuar në Bogota të Kolumbisë. Ambasadori Wollfarth ka studiuar ekonomi dhe inxhinierin në universitete të ndryshme të botës, si në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Angli. Ai flet rrjedhshëm anglisht, spanjisht dhe frëngjisht. Eugen Wollfarth është i martuar dhe ka 2 djem. Ettore Sequi është ambasadori i ri i Bashkimit Europian në Shqipëri. Vendimi është marrë nga shefja e diplomacisë europiane Catherine Ashton, e cila ka vendosur emërimin e përfaqësuesit Bashkimit Europian në vendin ton pas mbarimit të mandatit të mëhershëm të Helmut Lohan. Por kush është ambasadori i ri i Bashkimit Europian në Tiranë? Ettore Sequi është me origjinë italiane, 54 vjeçar dhe më herët ka qenë përfaqësues i Komisionit Evropian në Afganistan. Në vitin 1985 ka hyrë në shërbimin e jashtëm italian, duke punuar më pas edhe në vende të tjera. Në vitet 2004-2008 ka qenë ambasadori i Italisë në Kabul dhe në intervalin 2000-2004 ka shërbyer si zëvendës ambasadori i Italisë në Tiranë. Në vitet 98-2000 ka qenë këshilltar pranë kabinetit ministrit të jashtëm italian, ndërsa në 94-98 përfaqësonte Italinë në zyrën e Kombeve të Bashkuara në New York. Në vitet 89-94 ka shërbyer si konsul italian në Teheran. Roli i ambasadorit Ettore Sequi dhe zyrës Bashkimit Evropian që ai përfaqëson mbetet i një rëndësie të veçantë për vendin tonë se takon fazës proceseve integruese në të cilat po ecën Shqipëria.